Mirë mrama të antena televizion, mirë mrama miqë të emisionit Flashback. Sonte do të takoemi dhe kam të fëtuar Zotin Arben Mjetaj, që unë japë vlerë si këngtar, po si këngtar lirik, si një këngtar i cili <coughs> për mu shumë mirë, shumë nërë reale dhe në të të plotë dhe muzikën qytetare, qytetare shkodrane, muzikën populore qytetare shkodrane. Arben, mirë se ke ardhë. Mirë se gjej, bëjë se është në atësi që jam pjesë e misionit tuj. Të falenderoj unë, në të vërtet, ashtu si kundër e kam thanë edhe shumë tëftuarve tjerë që vinë për herë të parë, por edhe që janë ato që unë i konsideroj pjesë e individve të shoqërisë, të cilët kanë edhe kurajën, por edhe duan që të shfaqen me talentit edhe prioritetit e tyre, si të mos në artën dhe në kulturë. Një prej tyre jeni, si pas me pa tjetër dhe ju, këshu që ju falendori dhe i herë, që ishit dhe do të bëjmë një biset, besoj të kanëshme në televizion. Pytje parë, beni para se me fillu atë <coughs> ritualin e fotove, është që ju sa po jeni shtuar me fmija dhe jeni një si më thënë, një prind të në një loj, në një loj, si të temun, mirë gëzimi, por edhe një kosin, një kujdeshi, sepse fëmija në momentet e para ka, ka, ka problemet e veta. Nuk është pyti e retorike, puna e augzuat. Pyti e retorike do t'ishtë e sikur me të dëvërtet t'ishtë e zakonshme ose e jazakonshme. Në fakt është qaj është një njësia e fëmijës. Masë më pyti një muë, se unë kam yja shumë ko, po, po ju pysu një nisia e, e tillë si e përshkruani në momentet e sotme do të thonë drejtën nga një anë është kënaqësia dhe ona e momentit e ardhjes në jetë ose shikimit do të të foshnjës që vjen një qarë qarë dhe ajo njësia do të që që erdhi një një person i ri në familje mm, krijesë re është një krijesë normalisht exact. por me kalimin e momenteve do të para të tjera, tjera fillon një përgjegjësi mendoj thonë për, apo si exact, që dini exact. si dinë çdo kush që është prind Përvedi, përvedi qi, qi për vetë, për që, që për në rëndë, që i thojnë, dhe fillojnë të problematika kështë që duhet mu adaptu e, një një mënyrën e tjetër për me, me, me më mësu me këtë loj realiteti të ri, me këtë loj impostimi të ri dhe tashma. Si... Qi... është gati gati një jetër e njës një model i ri, i plëcuar, i, i jetës për diqme. Gati është një ndryshim radikal, Ben. Unë kujtohet me me linjen e vajzës në momentin që Bodilja, si më thonë, po kuptoja ose po realizoja me veten time që tash më nuk isha ë kaj shumë kaj shumë më kishte aty për aty me linjen e vajzës kishte vdekur uni ke unë, dhe më thanë, nuk isha unë ma ma e i rëndësishmi, si ma ishtë rëzuar dapidari imë mërëna vetës time. Po, <laughs> nuk ishte edhe njenje keqe, ishte edhe njenje mirë, sepse i kushtohes asaj kërjes, asaj asaj mregulliesi që shmija. E me, se... jetë gjatë, njës, me jetë gjatë, me jetë gjatë edhe me shnetë. Të shqifilojmë edhe edhe emisionin, edhe ju e keni filluar në start të me një heshë me, me një fotografi të një përësori mi këtim të shumë emisione e në rumë, pa dhe të korit. Ben të shqipo ta lejë fjallën ty për, për, për këtë fotografi. Po, kjo fotografi ban fjallë për rrëth vitit 2007, mm -hmm. fakivisht e, e, ashtë, e në vazhdo në aktivitetet që ka pas, kori, e, bile më një në thanë, shëqata miqët e muzikës, në cilën bëjtë pjesë kori o rëzaf ekspresion. Mm -hmm dhe kori në të kohë ishte përbam për e këtyn e pjestarve dhe që është në vitin 98 e mrapa dhe onë, ishte paka shumë me këtë të lojbë bazët të pjestarve dhe të pjestarve mm, të që... Me përbam, këtë përbamje, njërzore, një, eksakt. Exactly. Po, artistike dhe onë. Si që shifni edhe, edhe të reshikushi, si, si që shikon dhe onë, o të i bajnë pjesë nërë muzikantet matë një oftën qytetit, mm. fakë ishtë, që disa për e ty në mund të kënë studiu edhe në një prej tyre mund të ke studiu edhe në Tiranë, në Akademinë e Arteve në Tiranë, siç është përsërish Rita Ranko, Rita uhum. Dervishi, uhum. Ranko. ë të tjerë muzikanta siç janë, siç shikohen ë këngëtarja e ndërume edhe artistja artistja e njoftën e mirë njoftën Shkodran e don Nikita Kuçani ose Bepin Vjerdha, tjetër muzikant i njoftën, E, brezi e, po ashtu e, Nadira Gaj ajo është mm -hmm. ka kanë një është një, një, një jo, ka kanë një pjesëtare e korit don. Qartë, Një edhe mësuese muzikë don. ë Gjithashtu ë e, Aida Shala, këngëtare lirike mm -hmm. që ka marrë studimet edhe, ajo në Shkodër për kanto në shkollën e muzikës. ë janë E, i biri i Pirin Gjyshjes, mm -hmm. ndjerit Pirin Gjyshja, profesorit mm -hmm. muzikës, Pirin mm -hmm. Gjyshja, Ben Gjyshja, janë një brez tjetër që i kanë njek dhe jo, e, dhe me thanë, me një formim jo krejt profesional, por ama e, të talentu në artë. Normal, po tjetër. Dhe kanë njek me, me, me pasion, do në janë bëa pjesë, Elvizis, artistike, korale, do në. Po ashtu Ben Jubani, Arben Jubani, mm -hmm. ati paka shumë i këti i brez me, me profesor Bebinin, Bebin Vjardhen. E, një brez ma rrije të janë, e, këtu në foto nuk ashtë edhe Elsi dhe Asina fagrisht, mm -hmm. po ashtu edhe Rezart Asmaja, këngtar jam ju njofëtën, shkodane, Elsi dhe Asina, dhe aty bëjnë pjesë edhe unë dhe vlaj, fagrisht, mm -hmm. si brez i rri paka shumë, vlaj fation mjetaj, mm -hmm. dhe unë aty, Që nuk jam ajmen në vend, emër në vedit. Nuk <laughs> jam, <vaj. laughs> së më kujtojt. <laughs> së më kujtojt nga shumë. Dhe me thanë, edhe gjithashtu edhe Elhaj Dadanje, talentu mja shkodana ja, ja, që ja, pat ja, një fat vegit të, të malë kodër. Në saj talentit tja që konë. Në saj talentit, saj donë me, me gjithë hapsina edhe ma të gjana se sa në rëngë komtarë, por edhe, edhe jashtë kufive të të Ne do kemi plot e, foto me gretë. me me Korin, por tash ia vlen që të bisedojm pak edhe për edhe për Korin. Gjithashtu edhe profesor Zefi, në Kardia. Na, na, Natyrisht do ta lëm bisedojm <të> një moment që është një fotografi jashtëzakonisht, edhe kjo është shumë e mirë, po që e demonstron edhe profesor Zefi një në një pozë. Edhe Alfred Dema, një ekonomist, që edhe ai ka kanë pjesë e Je si korit edhe gjithashtu dhe Leonard Guga. Guga Leonard Guga do në kanktari. Komshim që e kemi edhe këtu në <laughs> këtu afrënesh me, me televizion. Po po, është një është një kor i talentuar. Eksakt. Çi tashmë ka ka bën një farë karriere. Po po po. Karriera e saj normalisht. Ëh ben si si lini, si e bisedum në fund këtë po. Mirë, si u lidhe me me muzikën, si u lidhe e kam qartë që kori të ka, ka lidhë me, me muzikën, e do pisetem në një moment të dytë edhe për kori në përgjësi, qëfar është kori, qëfar vlen, sa i rëndësishëm është. Por si e njësët, kush ju futin rrugën e muzikës? Në fakt, në, unë kam shprej edhe në një emision të jetë edhe kam të njëtësi që e shprej edhe këtë edhe mm. Doon, ne në familje, në fakt, e kene një farë të rëshqegimijet familjarë, mm. në, në rast e në festa familjarë, në gzime familjarë, në Në shu, e, të afëmit të mida baba, gjyshi, ose mon, këto njerës të familjes, djem të agjave, të shma mm -hmm. kote fundi, don, në një mënyrë pak ma moderne, me instrumentin e kitarës, mm, ose me mm, pak vokalin, në disi do një farë mënyrët. Kanë kitarës elektrike, po të klasë në koptimin e, e grupëve, në një grupit rock, që mm -hmm. mund të ketë, ketë, ketë lëvru muzikë rock, e do të thonë e eh, kanë luajtur instrumenta eh, popullor kryesisht por ama dhe ty marr para syshë edhe për ardhin ton faksinena prej zonës Dukagjinit mm. prej Xhanit Dukagjinit mm -hmm. ton kanë luajtur instrumenta folklorik do kanë njoft kanë trashëguar mënyrën e përdorimit edhe të të tingëllimit të, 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 të instrumenteve mm -hmm. Dhe të folklorik deri edhe te lahuta piskama mm -hmm. do të thonë në, në disa disa po i them edhe xhini, pak a shumë, edhe instrumentale, pa edhe vokale i fal mm -hmm. don kuptimin xhini të folklorit, do të unë nuk jam kompetent fol në folën këtë drejtim, por të paktën me sa kam një uri do të thonë flasim mm -hmm. këtu ashtu Edhe Axha për shembull, Axha Pietri, i cili nuk jeton më, do të ka luajtur në instrumentat në lahut në mm -hmm. në, në fizharmonik, ë ka knuve do an bile skall disa regjistrime në radio Shkoda që kanë met do në në celuloid kanë met në nuk e di a e Shirita do normalisht në shon edhe mm -hmm. na noshta familja duhet të bëjnë diçka edhe për më mbledh për më miruj do për më Me... Shumë e rëndësishme, po tjetër. Po, me më bëjtë i normalisht për me miru, disi si që lonë sot bëj me materialet e mija muzikore, qar, që mundon me i arkivu, mm. disi një, një mënyrë e tjetër, do në pas në për CD DVD mm -hmm. ose në për... to në memorie të si, ndryshme ko, nga më të ndryshme të pjesët që kanë dalë on do të thonë instrumentet kanë luajtë ose Aja sokoli mm -hmm. që është mjek orl do të thonë ka lujt në instrumentin e fizharmonikës dhe ka këndu do të thonë pra janë janë angazhu dhe edhe arti ose muzika në këtë rast do të thonë si si degë e artit real pak natyrshëm hmm. si në date e mi don hmm. në damart e mi di si farm nerd ose do të vllai në këtë rast ose të familjes për si don të ashtu edhe në mënyrë në mënyrë pak të rastishme sepse babai nuk i thënë që unë që kur isha unë moshën 10 vjeçare fakisht. Ka mm -hmm. lënë vogël. Isha një, po, nuk kisha një person që më marrë në drejtun ose më fut në një rrugë. Mm -hmm. Qëse nana ishte me ato angazhimet e vet, ato an ty marrë. Normal, kishte dy fish ngarkesë. Dy fish ngarkesë, nuk të ngarkuar normal. domethënë me me problematika sociale njerëzore don si, si si shkrijohen me mungesën e, e kryef familjarit mm -hmm. normalisht edhe un fakt u ofrova te dhe kisha Francescane me marrë një hori për fen katolike, mm -hmm. si që bëjmë zakonisht në debesimit katolik, debesimtar debesimit katolik, për me marrë një hori për me, me, me marrë sakramentet. Qartë, qartë. Sakramentet, edhe unë hina me ba sakramentin e kungimit dhe e, aty të njekë mësimet e fes, një motor ishte e, ngarku me, me anëa nga muzikore edhe unë, pianiste, mm -hmm. Në ofrote ne fmive, fmive don, adoleshenta, na ofrote afer pianos të të jura, pianos të tastëve të pianos dhe me na përvu për, për A ishi, ishi veshit. A ishit intonoshit, hmm, ma kishit vesh? Po, po uh -huh. që të intonoshim në më në shumë. Një nërë ata i shalon që mënyrë, mënyrë, si të si, natyrshme, disi do dhë dhë mm. në lonë, ragosha disi nëjë tingujve, do në nëjë nëlsis tingullit, Bile në rast të mësu dhe emrin e notave të si donë që, por ishte një periud e shkurt, nuk ishte, ishte transitore e shkurt, donë. Mm -hmm. Gjash, gjash i shërbej ma vonë, atër donë në, në të ma vonë muzikë, si vonë. Por edhe aty ishën e të piknisit e pare dhe na afrejt e kori, donë. Por rrëth paka shumë gjasht muj, pes gjasht muj paka shumë, unë u bana pjesë 3-4 muj të shka atil, se ishte fillimi e shumë, por katër muj paka shumë, u bana pjesë edhe e kori, donë që shpesh herë uh, meshtë si u celebroshin, në shkoshim në epshin kontributë edhe në kishën katedrale dhe onë. Normal. Tu i knut kisha katedrale në, në korë, në pjesën maselterit është knut dhe onë katedrale dhe onë. Kështu i mojnë këto eksperiencët, dhe mojnë ka kënë Luiz Aili, këngëtari i muzikës le mm shkodranë, shkodranë Luiz Aili. E, tjerë, tjerë, dhe onë pra, elementat rri. Pra, ëh, kjo është pak a shumë fillimi do. Fillimet janë Qim? janë dakord të ndërmi pa është kori, është kori dhe ti ke qenë adoleshent me Po, në moshën më 14 vjeçare. 14 adoleshent normalisht. Ktu dalin të shikë rëndësia e madhe e, e korit. Kur ta kum bashk të thash atë batutën e batu famshme që shiko gjithë vendet e mëdha, vendet e fuqishme, vendet që janë të rëndësishme të mëdha din të kënojnë në korë. Nuk është të thash politikisht, thash kulturalisht, kur, kur je mirë kulturalisht, kur je mirë artistikisht, kur je mirë historikisht, filozofikisht, nëse dhe, pa tjetër që je një kombi malë. Dhe një kombi malë dit kor. Esh, mujder, të kënojnë në korë, është pa mujden mështë të kënojnë në korë. Dhe ne, nuk kemi një një kombi malë, po eh, duke fillu që nga koha e zogut edhe, edhe koha e eh, regjimit komunistë, edhe diktatura, po themi, ose monizmi, je, na detyronte të kënojmë në kohë, në korr. Dhe na detyronte shumë. Kënonim në korr. Çfarë mësonim ben? Ma lejo mua tash këtë ligjërat të, të drejtë. Mësonim që të qëndronim në disiplinë, kori ka gjithmonë disiplinë. E dyta, të intonoheshim, të kënonim bashkë të kishim pozicionin tonë edhe vokal, dhe për të kuptonim që do më solisti. Këto të jepë në mënyrë të qartë, të mirë, po edhe kuptonim kush ishte fuqia pastaj e grupit për të nxjerrë një këngë e cila kënohet në masive, në kor në mënyrë masive. Në masive, në normalisht, normalisht. <ukur> edhe këto janë pastaj edhe idet sepse duke kënduar kor edhe duke njohur rregullat e lojës, duke qenë grup i përbashkët, kuptohet edhe shoqëria funksionon në mënyrë të tillë. Të shi këtë jemi ke kori i profesor e, e, Zefit. Sa vite ke, ke qëndruar ose vazhdon, vazhdon të knosh me? Unë faktë qysh në vitin 2007, po në faktë një shka ku ba për mua fru të kori dhe onë, ishte një eksperiencë që në kalua me një kurs të dy mujor intensiv të kangës qytetare shkodrane në mm. 2006-ën, mm -hmm. që u zhvillu... E, Ka ke tjetra, Ermal, të lutem që u zhvillu do në, në Shkoder, mm me më shtetjen e një televizionit privat të në Shkoder, mm, -hmm. mm -hmm. edhe ishte një, një kurs që ishte një ide më i profesor Zefi don, mm. për me me rixhallru një herë elementa të rritë që interpretojnë këngën çuditore shkëndar. Normal, normal, normal. Po më duhet, ishte me atë iden që me, e ka rrës, pas gjithmonë edhe dikur ka organizuar festivalin e tij. Edhe me shumë me zjarr në një bulë talentit, exact, talentit exact. të ri domon që mund të jetë mm. për me me bashkangjit mm. artistave të njoftën që janë konsolidum në kuptimin e fjalës në rrugën Por e. Po më vazhdu traditën, është që mos mos vdesë traditën, të ecin. Ata shkuan normalisht vlerat artistike normalisht. Normal. normal. Edhe në fakt aty bëna pjesë bashkë me vëllain tim. Mm -hmm. U bëm një pjesë Ty, dohen të angazhuat angazhu aty në njërë graduale, profesor i vunir e të ne dohen disa e, kapacitete vokale tila që të dyja e bashkë, dhe të vlajt e dhe temen, të pationit, Dhe onë që mori shkak për më na afru mas të marimit të kursit, mori bile kursi vazhdoj të fakisht, vazhdoj kursi edhe mas dy, dy, dy mujorve intensiv që ishte i organizum mm. në rëtilë, vazhdoj kursi për më njek do onë, sepse shoqata mi ishte muzikë, se rëzava ekspresion, ishte përbam për e katër sektorve do onë për e korit shoqata mishte muzikës, më mm. në mm. kori Rozafa Ekspresion, për midget muzik, që si ishte një sektor në vedi, mm -hmm. e, kursi lojës nota e muzikore, që gjdo i fmi, në honë mësote, mësote, hapet e parë, se si me këndu, notat muzikore, dhe shkrimin muzikore, uhum. edhe kursi në lirisht në kangë shudarën e dhe të këngëtarve, që ishte një projekt për dy mujë, për ama u zëru u zgjatë ma tepër, me atë idenë që mund, mund të bëjtë i dhe realisht fa këpati një farë impactit pozitiv me nojën, sepse disa elemente për aty u lanqunë. U evident të unë lanqunë, unë Normalisht dhe unë. Mm. Edhe profesori, si që thash, morën shkak aty dhe ne nga kërëve mundësin, kori Rëzaf Ekspresion në 2007 në rëth shkurtit Marsit, urim kam edhe një herë, urim bashku edhe një herë, kori, mm -hmm. për arsye, nuk e di se përshua arsye që ishin që ishte shput disi, mm -hmm. ajo lidhja disi e korit, ishte përbamja korit disi të mm honë, -hmm. por në 2007 në riorganizu kori dhe në atë moment ne u ba pjesë direkt e bashkë me vlajnë e pjesë pjes e korit e rëzafë mm -hmm. ekspresion. Me atë pamin, me atë foton që i pamin pa këtë parë, që ishin pjesë dhe honë. Normal. Këtu, Kjo është një aktivitet në Macedonin të tovë, uh mm -hmm. që ju bate kry dy vitesh, ishte një festival e, balkanik koresh, mm -hmm. që përësori të marë parasysh me, me njofje që ka, me, nga në nga në artistike, doan, me muzikantat edhe Macedonas, por edhe me, në këtë rast edhe profesor Mil Tovako është ba dir, dirigenti, mm -hmm dirigent i njoftëm shqiptar, do i cili ka studiuar në Mosk, në Konservatorin Tchaikovsky në Mosk. Normal. Do të ku u bë pjesë e ë do të thonë kanë krijuar të relatat artistike të që i më shku më marr pjesë në për këto aktivitete ballkanike, do të thonë, korale. Edhe ko ka gjanë një knatësi për mua, më thënë drejtën. Është edhe eksperiencë, ëh, sepse shef edhe edhe po, normalisht patjetër. Interpretime të tjera të ansambleve të tjera korale, Normal, do të thonë patjetër. Me pjesëmarrjen e tyre doon me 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 repertorin e xhan, ndryshëm e tjera e tjera. Shikohet profesionalizmi, shikohet organizimi, shikohen shumë gjëra. Epoka të ndryshme, eksakt. Komunikimi me mm. me pjesëtar të tjerë doon njohja në fund të vitit, janë shumë të rëndësishme. Ja do. Kalojmë te tjetra, Ermal. Ktu është domani një ditë aktivitet që kena bëu afërisht, por mm -hmm. ishte tu çana e Shkupit, bëmë një një shëtitje afërisht në në Shkup. Bile aty ndollën në tan pjesëtar don është edhe profesor Milto Vako, i mm -hmm. treti nga Majta. Mm -hmm. i, i, po i treti nga Majta, i, i katërti nga Majta afër profesor Zefi don, mm -hmm. profesor Mil Tovako me të shoshën e ti. Jan, profesor Milto është nga kuadrët e parë të, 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 të ose me thamë dërgata e dytë e madhe e artistave të, të rritur në, në një nga konservatorët ose shkollat më të mjera të larta të botës në, në, në artë dhe muzikë, si të muzikë pa tjetë që Moska në këtë, në këtë detim, edhe Leningradit, ose e, San Petersburgu janë mërkulli në këtë detim, Por ne kemi trashgu shumë prej ati brezi, ati brezi të mregullushëm, se nuk mund të flasë përstej për qesë zadejnë, tishtë da inë, avë një e këto brezi të më avonë. Ashtë është, është një merit e le profesor Zefi të thonë ndrejtën që Fantastic, ka arrit majt, me majtë e mardhanje shumë mira me pedagog të ti, dhe ka kryu një farë harmonizimit tjilë që pa, pa, pa. me me hapë dimensionet e aktivitetit e ti të kori, dhe për me marrë pjesë në për këto dhe manifestime kulturore do an artistike exact. për shkak të shumë ke shumë shum drejt. Që janë ëh. Mm -hmm. Lasë uh, normal normal është shumë e drejtë, jashtëqëndishte drejt. Këto janë turistë në një moment, domosdoshmërisht. Pa pa, relaksin në një moment shëtitje. Lirimi shëtitje, këtu jeni turistat, tash po shikoni qytetin normalisht. Po planin. Pa pa, në planin njerëzor është shumë e rëndësishme edhe edhe kjo është. Etje normal, kalojmë këti tjetra. E, këtu vune me qëllim, fakisht, zgjallë me qëllim edhe këtë foto, disi, sepse këtu është një periull pak më avon e korit, këtë dhe ka nëllë një, një farë reformimit i korit i farë mënyrët, sepse për është që për një tjetër ka Sh pas një farë... Shumë tri të shqitë të ardhur, apo ja? Po, a, fakisht. Apë kam gabim, janë tri, janë një pjesë. Tu... Jo, pjesa doan të kori është i reformum kori. Ah, i reformum. Aha, reformum kori, aha, aha, po është do një reform në kori doan fakirisht. Qarë, qarë, qarë. Nuk i di arsyet se përse u, u nuk, nuk mujti me vazhdu ma tebra aktiviteti kori mm -hmm, dhe në vitin mm -hmm. 2008 vazhdej aktiviteti mm -hmm, kori, mm -hmm. kori, për një vit e gjyës paka shumë vazhdej aktiviteti kori dhe rëzava ekspresion, për e tërë kur u bame në pjesë. Mm -hmm. Por, nuk me thënë këtu atër, deshte me thëksu që pjesë përbërës e korit ishin edhe studentët e në të kohë Akademia Arteve të Tiranës, në Tiranë, ishin më banin pjesë, do në, në kangëtare lirike të, të qytetet mm, zon, mm, Elbasani, e të nërshme që mm, pjesë, Elbasani, Tirana, ose Lejja, mm, Pogradeci, diçka që ka Vini nga, nga gjithë u banë... Po, prej... Firës, të shigati gati me, me e them thojse u bota internacional. Nacional, po do të them nga gjithë qytetet. Po, oh, faktisht kombëtar, mm. i farmë dorë do të mori po i kualifikojnë ngjyra pak më kombëtare të sezonit. Qartë, qartë, qartë. Ju marr para sy është bashkimi i kulturave të ndryshme don, po them të në vendit, kuptohet, po me ato karakteristikat e veta don kulturore don, si çfarë është qyteti, si thonë. Pa tjetër, pa tjetër. Edhe ishte një aktivitet pun të tovë, që, që kena ba dhe që kena marë pjesë të festivali korëve, mm -hmm. të te e kishte festivali mm -hmm. korëve, që është një, e kena dhe kena marë pjesë, si korë, ka marë pjesë, korë, ka marë pjesë në mi 7-8 herë, ose ma shumë, qështë në 2007, no. mm -hmm. rrëtë 8 herë, 8-9 herë, mund të këtë marë pjesë korë në, mm në, -hmm. në, në të, në të aktivitet dhe onë. No, po, eksperiencat më janë, eksperiencat dhe prezentime të rëndësishme shumë. Shko shkaj shumë herë dhe më thanë që ke, ke një aktivitet të denë, kjo është, kjo konsiderohet aktivitet i, i denër, i, i plotë. Faktikisht, po, do mm -hmm. faktikisht duhet të kësu si ka pas një vazhdimësi aktivitetit, mm, -hmm. mm. pak -hmm. okay. un... okay, uh, okay, uh, më uh, ja, uh, të në dredën. Ok. Pa, kështu, jo, kjo, këto janë, dhe më ju flitin edhe profesor un... Mil të vazhdojnë po, po. me atë e ti, me kajnë pjesë e laj, dhe e e la aktivitetet tona disi don tu na mbështet në formë mënyrë më normal normalisht komunikimi me profesor Zefi me atë Po me kshilat, sa duket edhe profesor Zefi tash i gjen edhe mënyra që në moshën e profesor Miltos ti japin edhe mundësinë si më thanë e qenies djalë i ri prap do të thonë në aktivitet <laughs> sërish një farë rin rinovimi absolutisht si, një, absolutisht edhe psikologjia është një, veti edhe do cilësia e zakonshme e profesor Zevi. Po, Ermal, kaloj këtë tjetër. këtu vjen një periudhë pak më vonë e ecës tema artistike don rreth 2010-s, mas ti intensiteti don pjesmarrës artistike më shumë në mënyrë korale. Korale. Por ë, edhe në një aktivizim solo kam pas, marë për shembull, të marr parasysh edhe Qysh prej 2005 deri në 2008 unë kam kanë pjesë edhe korit kis katedrale don. Dhe më angazhu koriste solist, kisha edhe eksperiencë, edhe solistike don. Normal. Po para publikut, don para një publikut për shembull në kish katedrale don rreth publikës edhe ai. Rreth 400 400 personë. Eksakt, normalisht, po tjetër, po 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 po. Po. Është një eksperiencë eksperjencë vetë normalisht. Ëh. Mm Dhe mi bazën në këto eksperiencave, e strada profesioniste e qytetit e organizoj këtë koncert me kangëtarë të ri shkodran, me tanë kangëtarë të ri shkodran, mm, me më një një munges të këto për mm. por kërësisht me brezin e ri do në të kangëtarëve shkodran, banin 2000 letën një këtë koncert që unë gjajë rasti me falen në ru, për sër i lirëzogën, mm. si dritu artistik, si ullhesë artistik i këti koncertit, Ehm pa të bëj pjesë, po po më marr më krijoj mundësi për të marr pjesë te ky koncert fakisht. Unë interpretova një këngë që më ndoha se mund të ishte diçka e mirë më prezantu se ishte një herë e parë jamja si solist në teatrin e Gjenit don. Teatër. Mu mm -hmm. paraqit fakisht në mm -hmm. teatër në atë një institucion bajgë me rancë. Po po, shtempo, Temple, si, temple, temple Arti, shumë e rëndësishme. Në Shkodër shish. normalisht edhe për Shqipnin, më ndonjë kam kohë në vet, me siguri se. Normal, që, normal. Ka historinë e vetë si flot. Qartë, qartë, edhe historitë madhe dhe njërës në dhejmë rëndë. Me kangën? Po me kangën me lullit bukërët, të, mm -hmm. të ndjerit, të të ndërruarit si sh -sh shka kanë në përësërit të ishtë dhe exact. i edhe onë. Një kangë shumë e bukur, shumë interesante, fakisht. Eksperiencët të jellë do në Me lënë pata mundësi, pata fati më balon pjese... Po, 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 dhe e këti e si me thanë. Interpretu të rishë, këtë anë doanë me paracit këtë koncert recital. Nuk e di, me kalimin e kësaj kohë, e kanë Kankar organizu më këtë loj modeli? Po, sot a hengu Shkodran, si që e doanë, koncerti a hengu shkodranë doanë, ka marrë shkak për e këti koncert, fakisht, mm -hmm. që është ba me këngtarë të ri, dhe dhe sëtë titulluva të, të hangu shkodran, fakisht, edhe aty, mm -hmm. shmon aty paracitin në mm -hmm. elementet e ri, kanktar të ri, mm -hmm. kanktare, kanktar, mm -hmm. On... Po, me qëllim për të nëzirë kanktar të ri, dhe më thënë, se dakor të hangu shkodran, në shpesherë, për shemë, pëllin në fillimit e ti, edhe në propozime më punoj e në, më, në, në muze, në <laughs> më thënë, ideja është që, janë kompatibel, janë kresisht i njeri tjetëri, sepse këtu gati duke që ka një prezentim me të vërtet të këngtarëve. Aty duke që po një kosisht edhe të, të kënimit këngëve nga, nga, nga këngtarë të ri. Por një aktivitet i cili me të vërtet të prezentoj vjetë për vjet, ose njërë në dy vjetë, ose njërë në tre vjet, realisht këngtarët e ri, ka ben organizohet në shkodër në mënyrë tjilë, Apo i plotësojnë kushtet ai që quhet Ahengu Shkodrana dhe me kaq Një është. Në formë mënyrë tash të marr pak përsipër për qendrën skulturore e Pietergacit, mm, për mm. mua angazhu, për mua me organizuar këtë qartë, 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 qartë. Kurse këthe ka organizu teatri me këtë lloj aktiviteti. Estrada. Estrada si se ne i orkestra teatrit chard, jash, chard, chard, chard. Estradas, mm -hmm. tak, të Radios. Qartë, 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 qartë. Estradës, tamam, tamam, në estradës të Shkodrës, normal, si normal. Profesioniste, chard, si shpatë lloj për vitorin para pak kohë don. Mm -hmm. Don Po, <tës> po. E kuptoj. Ëh, një Po, është një ekzibicion shumë i në rëndësishëm që përse meret me muzikën e tijilë dhe dhe, dhe, dhe një kosisht me zanët e ri, që përse këtu është edhe gjithë suksesi. Pra për mu metet aktivitet shumë i mirë. Aty në foto janë disa elementa të ri që sot kanë donë, disa dhe për ty në që janë për shamull Dorina Garuci, mm -hmm. Branimira Govi ose Elhaj Dadani që kalunë mm -hmm. dhe kofit shqiptarë. Qarë qarë. Dhe, dhe, dhe shkunën me debutu dhe jashtë vendit, dhe me studiu ja. dhe me debutu dhe jashtë vendit në mm -hmm. skena dhe nërkomtarë në këtë razëvën si Austria, Franca, chor, donë, qor, dhe Italia, chor. Elhajda, chor. Italia, donë, Italia, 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 në Italia, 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 Normal, normal, në shumë qart. e qartë. Aty, për shambull, edhe kanë të lirik, si Blerë Tatsina, mm -hmm. Klodian Abrahimi, për shambull, soprano. Qartë, qartë, qartë. Klodian Abrahimi, edhe kanë të artë e muzikë letë, për shambull, ose, ose le rock, që mund tjenë. Të si që janë e, Rezard ose... E, edhe Ylbert Ahiri, ose... Mm -hmm. e, Besmir Topçija për shembull që është mm -hmm. Mm -hmm. Besmir Topçija don. Kjo kjo. Po po, është periudha, është ajo periudh. Po, normal kalojmë këtë tjetra. Ëh, <coughs> ky është një aktivitet ëh unë mund të mund ta çuj pak delikat një farë mënyrë doon, ëh, sepse ky është në zhvilluar në Serbi në pa, vitin 2011, mm -hmm. në korrik të vitit 2011 mm -hmm. do, në mm në 2011-s. Pak delikat ishte një farë në një në Beograd, Nish, Novi Sad ku është në Kragujevac. Krag, Kragujevac, po po. Një qytet që mm -hmm. kishte mon pak të mënyrës sa kam unë një ori thjesht sa do sa do pak don. Mm -hmm. Kishte një farë traditë për muzikën e mm -hmm. sinon si që dhe Beogradi, so si që dhjet që i ato, se të kënë kërë qenër, do në... Qarë normalisht, pa Si do në, ka ato, mm. do në aktivitetin e me gjanë artistik, normalisht. Shkolla Slave, si do në, normalisht, po, tjede. Qe... Pa, tjetër, pa, tjetër, pa, pa pa tjede, Dhe më thanë, kjo ishte një, një pjesmarë delikate, dhe si me nojën, por e nga le godzimshme, dhe si e le si e pak e le godzimshme e profesor Zefi. Ma ka dhisi, prezentu shumë qartë dhe shumë mirë edhe, edhe profesorin një moment të interviste. Një... Ishte e gudzim ishte pa tjetër. Por, por rezultoj diçka shumë e qetë, shumë e sukses. Gjithë përfshirë edhe e, e mirë kuptushme edhe në moment. Edhe një, morëm një sukses me të ndërë. një sukses, po, edhe një, një mështetje një ngrohtësi, domethënë edhe emocionale, edhe për të pranishur me për tan pjesëmarrësve të tjerë që ishin, sepse mund të çuhet edhe kjo një ndërkombëtar fakisht. Normal po thjet. Një një aktivitet ndërkombëtar fakisht, sepse ishin pjesëtar për ishin korë për për Polonisë, për Bullgarisë, për kishte vende të ndryshme, domethënë që marrin pjesë fakisht. Me qëfar repertorit morën pjesë, qartë kujtojtë, qartë kujtojtë? Ne, Mm. Ne, po, ne kena pas uh, me kangë, edhe me kangë shkodrane, mm. me kangë shkodrane të përpunume nga profesor Normal. doan, për korë, korë dhe solist, doan, janë, jan, disa kangë për tyne, për shemë një nërta kënë në, në bilbili, po shte zali, mm. doan, uh, shumë, bukur shkodrane, shkudrane, fakir, pa Lirike me nuanca lirike. Lirike, sepse, exact, exact. Doan një aftësi vokale me, mm. me interpretu, normalisht mm doan. Por nërthur me nërthurën me një anë që diqa interesante. Ka nga bilbylin pra në verë, për shemull, një kang që e lune kam pjesë e repertori mm. -hmm. disi që kam me asho. ka, disa, disa tjera fakisht kang, edhe normalisht, si djetë edhe kori, për shemull, kori i rëzaf ekspresion ka me, me gjithmonë të marë prasyshe dhe atë kapacitetin e profesor Zefi dhe manë, për me, me interpretu dhe me me implementu në korë edhe pjesë të përjullave të nërshme, do normal, të normal, muzikës, do në normal. Du, du i ba pjesë, do të interpretimit të korit, do edhe të peri, përjullave të nërshme, do në mm -hmm. klasicizmi, disi të xor, romantizmi, do në shubert, ose pjesë të nërshme, do në të që kena interpretu, fakisht, do Sigurisht që keni lanë një përshtypje të mirë, me shu oh, është edhe përshtypje. Një nërë pjesë që, një pjesë që ka marrë edhe, ka marrë edhe dërë të kitit, ma e ka kënë edhe Panis Angelikus, për mm -hmm. shemëll, mm -hmm. që i majmë në këtë koncert, mm -hmm. koncert do në, e interpretu me prej një këngtarët Gjero Kastrite do në, mm -hmm. në akademi të artë, studentë e akademi së artë, me të ko, mori le një bajegi do në dërë të kitit të, të mlajat, të pëlqyshme, Gudzim edhe një kosisht, edhe arritje e suksesit për për të pasë edhe këtë nërveprimin balkanik, po sidomos do mos me disë, me shqiptarëve dhe sërve, me kultura afron, gjithmonë. mund. Oh, kultura është shumë pjesa, pjesa rëndësishme në... e paches. Me unë një më mjërë, me unë një më në pjesë që i gati gati bashkohen me luftën për kultura gjithmonë lidhë. Edhe kori serb për shkakun sepse kori hmm. serb ishte që ishte organizatori don kori i qytetit, që ishte hmm. i kragujë vasit me dirigjentin shumë karizmatik bile, shumë i dashur, shumë i komunikueshëm, mm. shumë i afërt me sinqeritet e thonë, shumë po i dashur, një person shumë i i i thjesht, mm. shumë i thjeshtë domthonë për nga për nga ajo don komportimi i përgjithshëm don edhe kena marr shumë ngrohtësi fakisht don kena marr hmm. shumë ngrohtësi as një lloj racizmit as një lloj nuk kena nuk kena ndihmë absolutisht në këto nivele nuk, nuk nuk funksionojnë ato gjëra më eksakt do të, të ulë nuk... shumë poshtë ta djesh atë por mal kalojmë te tjetra <coughs> Këtu është fotoja që, që qi, të koncerti që kisha kënu dhe onë. Qartë, qartë, qartë. Që kisha kënu po ishte një foto të tjerë sa për me, për me ilusim. Kjo është mund plan, e? Kjo është momenti... Po, plan, plan, një momenti interpretimit, gati interpretimit si onë. Ah, në ato momente që në këtë që janë përjetuesit që treguan në në premierë kësaj fotë. Ë çfarë linjet melodike, çfarë zhanri, çfarë Qëfar ka nga është? Kishe dëshirë që të knoje në momentin e asaj fotës. Edhe kush është ndryshimi me të sotë Po sotë, qarë? Në këtë fotë, për shanë, si kur e thash, pa është me lullit bukurat, për shanë, ka nga me lullit bukurat. Që nuk është kënuve vetëm më shkote, e kënuve është gjithë kësë, pa, pa, nërmaj. Serenat për nusën, bile me njëm disa herë, që i thotë, o titullu i saj, Serenat për nusën, nuk e di, është interpretu për e kanktarëve matë mjë shqiptarë. Pa tjetër, pa A një kangë e pëlqyshme do më ndonë, në fëgjeshtë. Qa kënoje në atë kohë, dhe më ndonë, qëfar kishë dëshirë që kënoje në thjeshtë muzikë lirike, muzikë popullore, qytetare, folklorike, qa kishë dëshirë nisha, që Në atë nisha, në më thënë drejten, rrëzë viti 2010, paka shumë mm -hmm. për shemë, unë kam pas një farë influe e NCDC, që duhet a shprejt e fëgjë, në thënë drejten, mm -hmm. dhe kam nësime, e një këngëtar si Frederik Noci mu më normal po më më tërhekte një farë në mm, e interpretimit disi më, mm. më tërhekte ajo energjia e tij don se sinergjia që transmetohet te të tjerë don mm -hmm. një farë mënyrë gjithmonë të ato të ajo të bëhet kuptim jem don të ajo, të ajo dhe më ka shërbyrë në është a disi një farë mënyrët edhe me dalë pak prej vetë vetës, mm. prej saj qëtsis, mm. që edhe mund më kategori, mund, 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 mund më Gati gati flegmatizëm, ë. Po, nuk është di si. Një farë qetësie që më karakterizon disi don. Që e ke shumë mirë. Më dal pak, më pak e fije. Ë, muzika ndon dhe shpërtimet e veta, por Normali. në mënyrë karakteriale njerëzore është jashtëzakonisht e preferueshme pikërisht kjo qetësi që që keni ju. Ë normalisht e... një një ndër këngëtar edhe bile edhe kanga, fak, thën, eten, prejti, disi, mm. ka nga fakt më thanë vetëm një ndihmë për e tij, do të thënë si mm. ka marr ka marr spunt në një farë mënyrë për më marr dhe unë më mundu me dhanë diçka pak me për... Me gjithë e jeni vokalit të ndryshëm, komplet, dhe eksakt që jeni... Ka një shtrimje... Pa Edhe, tenorit, ne, edhe ja, shtrimje ja, të nërit, ja, po... Qar, qar. Unë është e më të nërit parë, fakisht, nga ana klasike, nga ana nga në profesionalit. Pa tjetër man, e ma kla, më klasik, thishë që sa Riku. Riku është po, lirik i plot. Unë un, kapi nota, në është pak matë në alta, të disi doan mm -hmm, akute, për shambull, sepse jam një shtrimi vokale ma mm -hmm. nërshë, unë jam tenor, kursa e është edhe bariton tenor, doan. Mm -hmm, pa edhe shtrimi baritonale, për shambull, mm -hmm. Riku ka, ka një shtrimi edhe baritonale, për shambull, mm -hmm. që që e kategorizën zanën e ti, doan. një super, super talenti e zakonqëm i Belodish. Në unë falen në falenërojë në këtë rast, në këtë emision, në unë në falenërojë, sinqërisht edhe për zëmërësisht i thëmë, sepse kam pas në i rast edhe në një, bile një pjesmarë që kam pas të kanë të shekullit dhe honë, ishte edhe një mështetje e tia që me kërjoj mundësin për me, më, me invadu Qa. dhe me mu ba pjesë dhe honë e kanë të shekullit te rubrika popull i qëndon fakikisht e jetë mm. ja net te net mm. që ishin te spektaklit tamë kryesorat se më. Por do ato ishte një mundësi, një dritare shpresese, po i them i formë mënyrë për mundësi një interpretuesi ritm. edhe në 2010 më shembull që me mm. me paraqit vlerat e mia doon solistike doon në rang kombëtar. Qartë. Ishte char. një televizion kombëtar për shembull që na përcilnisht. Jo mushfaja për shembull, jo çon ushfaja edhe në 9 edhe në 10 orë për për mm. me tri të njëjtë orë më shfajshë të të vëklani të thonë të mm. është transmetuar si një ndër materiale i fije më mm. si një ndër elementa të reja të më më të përzgjedhur në çfarë do të thonë. Qartë, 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 në qar, Do qar. një rast më falënderoj për dhe ignocin faktikisht për atë për me, në mjetësimin disi farë mënyrë më. Qartë, Nërhymjen, mikun. Po, nërhymjen. Po, në është ala, jo, me në që i nëllën të në botën. Pa, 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 është, pa si absolutisht, nëllën, absolutisht. Nëllën të në botën. Përse, është, është një nërhymje një kompetenti, nuk është një nërhymje misore pa vlerë, që me në këtë... Po, në interpretova kangën pra i... në vera fillë e marë, faqisht, yeah. doon, që ishte një nërë kangë që i hmm. interpretojë Riku në net e tia. A i ka kretë ndryshe, dhe më hana dhe pranë, Në fakt, mbetet ajo që duhet Duhet të thanë edhe, edhe për muzikën, muzikën tipike Shkodrane, qytetarë Shkodrane që është fantastike kush do që ta kënojnë. Pas taj talentet janë fillën e kategorizohen. Edhe për mu, rriku me të që më thanë lërësia ma e madhe, që të mos, që të mos e kësaj gjinje e kange. Po, Ermal, kalujmë. Kalujmë këtë tjetra. Dhe bërë bërë... Të shimë po këtu. Po këtu? Këtu është këtu jam bashkë me vllajin, sikur e theksova edhe para, e ceka edhe para që edhe vllai i talentuar më von vllai me një za baritonit, mm -hmm. baritonal me shtrimje baritonale. Mm Don -hmm. Fationi. Mas një koncerti në rastin e Pashkëve, në rastin e Festës së Pashkës, në Kishën Franceskane don. Ishte një foto mas aktiviteti don, një foto familjare për po po, i Po duhet vlaçua, duhet nxjerr patjetër. Si si. Është një farë. Po patjetër, patjetër që duhet. Do të jenë pjesë është është më i vogël. Po është katë vite më i vogël fakisht. Katë vite më vogël, po më kena kena kanë gjithmonë si shok normalisht si doon me atë afrimitetin siç dihet doon po po se tash me me martesat e kështu diçka i fije pak ndryshon sepse normal paksa sa distancohet i fije njëriu sepse ka familjen e vet gjithë sikur se qar, qar. detyrimet familjare e gjana kështu mund por përpiqen një relat pranueshëm të pëlqyeshëm disi do në vija të përgjithshme don. Eksakt. Mirë, Ermal, kalojmë te tjetra. Edhe vllai, edhe vllai ka kanë korist edhe solist qysh në 2005 deri në 2008 mm -hmm. i kis mm -hmm. katedrale don. Është mm -hmm. angazhuar angazhuar edhe solist don. Do në një farë mënyrë edukimi ju i, i, i takon pikërisht ë kori të kishës në... Shiko, janë shumë emrat më dhejtë muzikës botënore, sidomos dëmës dhe Amerikanët, por dhe në Evropë që fillimet e edukimit i kanë në, në kore të kishës, unë këtë gjamë, nuk nuk rreshti se përmenë në rritë, se me thamë në vazhdimisht, sepse është një vend ku përveç asaj mërgullie si që është kori në një kishë, sidomos në ato kishët që janë mërgullushme përsa i përket edhe akustikës, <tës> që e bajnë me të vërtet, jo vetëm solemne, se nuk është problemi vetëm i sol solemnitetit, se po kënohet, po dhe si kënohet, se këtu është rëndësishme. E, e, si në mënyrën e, se si interpretohet edhe një teknikat edhe, edhe lartësia e këtyre, po kanë dalë edhe emrat në e, emrat në e të muzikës bëtërore, absolutisht po. Mirë, Erman, kalujnë për tjetra. <tës> Ky është një koncert një vit më avon prapë në kishën Franceskane mm -hmm. i kori të Rozafa Ekspresion bashkë me kori në kishën Franceskane mm -hmm. një bashkëpunim i të dy kori të që i drejton të profesor Zefi po që i drejton profesor Zefi që është dirigent profesor Zefi dhe mm -hmm. koncert maestrë është, pianisti Shkodran Klevis Gjergi mm -hmm. doktor po, po. Klevis Gjergi sepse ka marrë edhe një titull tjil normal, vijisht, normal E, ka marrë doktoraturën të shvojnë në Serbi fakirisht edhe mm -hmm. përshnes me të andretin, sepse është një ideal shemullor mm -hmm. për nga e, angazhimi ti dhe hon i, mm -hmm. i përdiqëm, studimi ti e të jem të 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 pjesën Panis Angelikus, pjesën mm, -hmm. mm -hmm. Panis Angelikus, mm -hmm. me dy kore të bashkë, një emocion, një emocion i bukur, një emocion i veçant, me thanë drejten, një nërë, jetë shumë ta interpretimet solistike të mija, ishtë, doon, të fakirisht, pak ta disi mm -hmm. solistike, por që ashtu kënë kanë rëthanat, mundësitës, së tjera tjera, diska tjilë, por i rrujë si relike do në atë të curin temet të ritanishme, si on të ato sukceset, po i thëmë, të mija disi do në Normal. Të mira, të mira të pëlqyeshme don. Arben, më disë... se Po të di më mirë ti normalisht. Po tjetër, po tjetër. Po tjetër pun, po. Normal, po unë pastë në planin personal flas. Tu të kam ty, domethënë, nuk kam të tjerë, domethënë, <laughs> normalisht <laughs> do mendimin tan. Në fakt, ëh, Beni. <clears throat> unë kuptoj shumë mirë që ti ti je një person i cili del në ekzibicion aty klasik është ndryshe sesa ti je duke këndu një një këngë populore, qytetare, shkodrane. Jo, se njena ka më te për hëndësike tjetëra, se tjetëra. Më këtash për tjetëra. E them për, për një, po themi, model tjetër, i cili është, këtu gabimet nuk janë të falçme. Ke muzika e letë, ose muzika populore, qytetare, janë gati të falçme, dhe nga erë, nga erë janë edhe gati të që edhe mund t'i duar tërë kasës, që pëse duke që si kur po ka bënë edhe po bënë edhe i diçka dhe që mund t'jetë edhe originale, po këtu jo, ja, këtu nuk, nuk lehot. Ke të shirë të, po në di që ke njësë edhe akademinë edhe shkollimin, por dhe që po t'lej ty të flasës, të, të, të shi besoj e more vështë, që raport ke me muzikën klasike dhe me, me shkollimin muzikën klasike. Fakt, me thanë dretën, unë të marë për asyshë eksperienca që kisha atë mm -hmm. kori, Rëzafa ekspresionon që i filova, që është në 2007 Normal. Një vit më vonë në 2008-ën bana një përpjekje për me me fillu studimet në Akademi në Arteve në Tiranë, fërgjisht. Mm -hmm. Dhe studiova e, bana punë vokale me profesor Bërhan Spahion me të njerin, profesor Bërhan Spahion, dhe që li ka ndrujet ko, kote fundit. E, muin e fundit pak a shumë diçka të tillë e e i bav drejt shpirti si thonë normal për mua është është një person po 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 patjetër është një ndërum si person sepse më ka lënë ëh më ka lënë një një sasi një uri me atë periudhë sa un kam mm -hmm. bërë me të don mm -hmm. me atë kompetencën e tij don për ngana normal, vokale mm -hmm. don nga e e si mjeshtri i zanit don mm -hmm. i mjeshtri i i vokalit disi mm -hmm. I dhe kam marrë disa leksione për ti dhe jam paracit para në konkurs pranimit në Akademi të Arteve, fitova drejte në 2008 dhe nuk pata mundësi me fillu studimet për arsye sepse më ba për nges disi puna dhe ana financiare unë nuk kisha mundësi me njekve në mushkut për e punës totalisht e me vazhdu e Akademi të Arteve në, në, dhe nuk, nuk gjeta atë binomin e përbash me majtë edhe punën me vazhdu studimet mm si ishte gjeta, e pa mundur. ishte disi e pa në dhe Mo me gjithë të në vazhdova aktivitetin me korin, përsa fa ekspresion, gjithë ashtu edhe me korin e kifës, në më në vazhdoosha uh -huh. në të dyja korët një kosisht dhe mënë, korin e kifës katedrale dhe në 2008, atër von, e në tërë pak më avon edhe të korin uh -huh. uh -huh. e kifës franceskanë dhe mënë, që vazhdoj me uh -huh. kanë si si dhe nësot, pjesë e korin e kifës si korist dhe si solist dhe mënë. Dhe ishte tentativa e parë për me bë pjesë në më shku në Akademinë e Arteve, kurse në 2011 banë prapër një ri ri tentativë tjetër don. Shkova dhe prapë gjatëvers studiova me profesora Gimdurën këtu rradh. Mm -hmm. Donë bëna punë vokale për shërimet mm. e don. Ty ju përgatit vokalisht me repertorin që do të, të paraqitet për në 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 konkursin e pranimit. Dhe konkursi i parë pranimit ishte Kastrio Tusha, Josif Gjipali dhe Hamide Stringa. Dhe uh mm. -huh. i pari dohën, dhe konkursi i parë që vlerësuan në një farë mënyrë të me... Uh -huh. Josif Gjipali tha un noshta i fije pak në tingëllim, jam i fije tingëlloj pak poshtë, por jam jam zati norit, por un tingëlloj pak poshtë fakisht dohën, kështu si tha mos mu, mu po mdinglon ta si me ka një zot baritoni ta si me bariton. <laughs> dhe në fakt kur ninin disa vokalica ose mbunën me me bëj disa vokalica do unë vure që shtrimja ishte një tenor, e tenor një, normal, normal. Një një baritoni si mund. Faktikisht. Mm -hmm. Edhe po ashtu siç e thash edhe vitin tjetër atë ishin herën tjetër në 2011 unë un konkurova në në në, në në juri ishë në profesorë Suzana Frashri, mm. që kanë zërë shumë elementë atë rifa, no, gjerë, edhe, që sot militojnë, sot, sot debutojnë në nëpërskena botnore, fa, Normal, ishë, në por ishë, në ishte pjesë e juris në, në 2011, në bashkë me profesorë Bërhan Spahion, ishë në pjesë e juris, mm. në për me vlerësu, e, edhe me pranu ato, ato këngëtarë ose ato elementa të ri që ishin më për mm -hmm. të përshtatshëm për ato duhet të më nartë fakisht domun. Ëh. Mm Edhe herën e dytë unë fitova prapë drejtën dhe hera e dytë më bua pengesë, tash në këtë rast më bua pengesë e, e... tarifa e shkollimit do Tarifa e mm -hmm. shkollimit ishte rrit në një në një, një, një numër në një numër të hola shumë të nalit. Më të andredhen, ishte rrëth 3.9 milion lek të vjetra në vitë e pagudhon, se unë kisha marru një studimit për infirmiri mm -hmm. dhe ishte fakultetit dytë. Ti dhe... du t'i pagu e atë Alexis, Ben? U do po të, u do të mi pagu, por në fakt, në atë rast, unë ishe dhe për me, me, me të më tërhek më rapa fëgishtë dhe mësë me vazhdu. 4 të milion lekë janë, janë shumë për të të <coughs> pa tjetër, pa tjetër. Dhe më hanë, u dhe të më tërhek. Kalvari vazhdojnë, një farë mënyrë të tentativa dhe i përpjekjeve, domthonë i ngulmimit të kësaj farë mënyre dhe në 2013 unë mm. në në 2012 në hap akademi i arteve në Shkodër, 2012 mm. dhe në 2013-ën un konkuroj në akademi i arteve në Shkodër dhe mm. fatmirësisht u pranova me në, kom, në juri ishin profesoresh Mimoza Raka. Mm -hmm. e, Emiliana Palushaj, këngëtarja lirike mm -hmm. soprano, mm -hmm. edhe Armando Likaj, i cili u bë edhe pedagogu i Mikantos në mm -hmm. dy vite që un studiova në Akademinë e Arteve në Shkodër, si unë. mm -hmm. fakisht. Atu i konkurova, fakisht e pata një far vlerësimi dhe si edhe më pranunën në do hon edhe më ulla drejta edhe aty me një far në një far ekstra mm -hmm. studimi disi, po, shumur, hajt, shkoder, për, në shkoder, dhe si po hajtë s'pa ku t'ishen shkoder e mund t'a përbaloja isha dhe si mashtu dhe ishte hmm. me të vërtet, me thënë drejtë, ishte një sakrifis në vedi, dhe në puna si infermier turën e tretë, Normal. në turën tret në, në spital. Qëkojnë qëkojnë në shkollë përste? Gjashin këtë asë duhet me falenru e ka le, e le, me, koleg të punës të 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 dhe më thanë, uh, Atu i vazhdova studimet faktisht në mënyrë intensive dhe për dy vite. Mm -hmm. Viti dytë faktu u, ishte e fjesin më dyshja me filua, më si filua se vi ishte një vendim i qeverisja, o dhe të mëllët, o dhe të vazhdojnë mm -hmm. akademia, por me, me shumë e cajake, me shumë e cajake dhe u filua dhe viti dytë do në. Mm -hmm. Pra mujtë me, me kryu edhe disa studentave të degës pikturës, mm -hmm. pra maru ciklin tre vjeçar don. Qartë, qartë. Që kalu me, me marru tre vjeçarin. Mm, mm, që të kishim mundësi me u mu diplomu di se me marr atë edhe noshta dikush tjetër do mu transferu për Tiranë me mm, bëhet pjesën mm, e metum që ishte don një master dy vjeçar ose si, një vjeçar si mund të ishte <të> don në bazë të pikëve, po. Pastaj çfarë ndodhi? Po atë rrugë shumë më marrë akademi, domthonë u mbyll akademia, ja, fakisht unë vazhdova aktivitetin me korin për sëri do në me... Po që e u thani ju që i në vitin e dytë për akademin? Shkonin në Tiran, qërë? Mund të në tiran, tiran, mund të keni drejten për në shkollin Tiran, fakisht. Po që e Tiran janë shpe, shpenzime ekstra, duhet në qalek tjera? Po, normal, është i ishët në edhe, edhe tarifa, në, për tarifin nuk, nuk, nuk isha shumë djenia të do dhe ti ishte njeta tarifa tje, apo do ti ishte prapë ajo në alta që ishte para të viteve të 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 ishte një, mund me ndaj që ishte një rritje artistike, normalisht që është një rritje si artistike, se... është një shkollim shumë i mirë. Ishte se e... po ata fatin edhe me me Armando Ligën, me o, baritonin o, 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 e Teatrit Operas. Normal. Teatri operas, operas që sot ka është në moshën 36 vjeçare dhe një, një një numër shumë të madh rolesh kryesorë që ka luajtur në Teatrin e Operas, po kish që ka debutuar. Po prandaj ta bëna që të ta thuash gjithë këtë diskurs me tregu që edhe edhe shkollimin në këtë drejtim, sidomos në pjesën. <coughs> në fjesën e klasikës, <coughs> është, është sakrificën vete, sakrificën vete. Ermal, kalujmë këtë jetë, atë që do shpetojmë ben me, me fotografit. Po, kjo është një aktivitet që i kena ba në Ngreqi, në, në Kardica, me korin, në Rëzaf Ekspresion, edhe atje një, një pjesëmarje e disa korëve tjera, dhe që ishte diçka interesante, diçka e pëlqyeshme doon edhe ne ishim me një repertor pak më ndryshe se këto mm. aktivitetet aktivitete më të parshme. Do të thon aktiviteti i i pëlqyeshëm, i lezetshëm doon. Ishte bile kishim dy aktivitete së bashku doon. Mm. Herë shkuën në Maqedoni, atë më pas mas Maqedonisë shkuën në direkt në mas i krymë Maqedoninë, shkuën në Texoteho në Tetovs. Doon atë shkuën në, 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 mm. të në Umën Kardica në Greqi do në në aktivitet në vend në të cilin kishte kanë edhe kori Rozaf Expressen i mëparshëm mm -hmm. rreth vitit 2000-2001 pak a shumë kishte kanë në një eksperiencë tillë me dhe profesor kishte marrë lidhjet me atë dirigjentin grek Niko Eftimiali. Kështu që ato juftonin. Mm -hmm. Niko Eftimiali se kishte emrin mm -hmm. ky dirigjenti grek. Mm -hmm. Edhe kishte kishte më të lidhet edhe u kriju mundësia për më shku kori fakisht me me marr pjesë te ky aktivitet domun. Mm -hmm. Okej, okay, ecim normal. Ë këtu jam bashkë me stafin pedagogjik edhe administrativ po pëj, po çuj edhe administrativ sepse janë edhe ashtu aty me të akademi arteve Ky jam te provimi i mjeshtrisë aktorit me mm. profesor Shehri. e kishit atë, normal. Po ishte pjesë e formimit, si thon, pjesë e mm. formimit bazë që që është për çdo këngëtar lirik, si thon. Tu është profesor Shmeri. Operistik që ai do të luajë, krahas oh, se do knoi, patjetër si si që do të interpretojë, eksakt. Si aktor me aftësitë. Ashtu, ashtu si kundër ka dhe baleti, sigurisht. Është një Normal. Shkurt mohabeti është një. Ti na morr disa un jam i kënaqur që kam pas mundësi me me pru, me mm. -hmm. me, me marr leksione edhe për profesorë Shmeric mm. -hmm. me me ato eksperiencat e veta që ka si mm -hmm. si artiste mirë njoftur, do jo vetëm në rang shkodran, në rang qytetit, por edhe në rang kombëtar, mm. -hmm. kuptova do të thonë. Normal. Ato eksperiencat e veta që ka, edhe e falenderoj edhe e përshnes bile. Aty është profesor Ergus Pirani, do profesor Klevisi, Klevis Gjergji, mm -hmm. profesor Shikbalja, që ishte edhe ishte rektore në pa, pa, këtë kohë, në vitin e dytë, ishte Dekane. rektore. Mm. Bo, rektore, A, rektore, e akademisë, akademis, po po, keshë mëndrejtë. rektore e akademisë, po po, në vitin e dytë, qar, qar. Victoria. Po po, po, Victoria, njofen, po po, po e njofën, po po, pa tjede. Bon. Mm. Edhe ato ishin, edhe të janë edhe pjesë, doon studentat kolektiv mi studenta doon të akademisë që janë Zamira Lezi, Erda Çokaj, Aida Lahi, ne ishim ne që ishim të kantos doon të deks kantos studentat të deks kantos doon. Tu është një moment mas shfaqjes, doon ishte një shfaqje që zhvillu provimi vëlla si shfaqje. Mm -hmm. Montazh poetik mm -hmm. me poezi. Ka lukë okay, fotografi tjetër normal, po. Ëh, vëlla një shfaqje që doon edhe mi bazën e saj u... Mm është -hmm. një, një moment interpretimit gjatë shfaqës, mm -hmm. në moment të jemi interpretimit pak me i farë dramaticitetit, mm -hmm. disi nëhon, mm -hmm. një farë... Uh... Po tragizim, tragizim si, si, si <laughs> dhe mbyllë e akademisë. Për mu fatkesi është më dhe akademia në, në shkodr. Shkodrë. normalisht nuk është fort të shumë, të ndërëtim, po... Shkodrë duhet të kishtë një farë mënyrë të ambanin me zore dhe një akademi të nëzirëtet të vazhdo të sa do e vogër, qa do... Kështu por... Shpesher... Por dhe thanat ka herë banë disi edhe... Kene, le... e një, ke ne, le... the mundë se punë, ben... E, I prish politika këto gjanat të kene. Nuk i shikon mirë, nuk i shikon me, me syrin të të e komptaritetit dhe me syrin e, e të artmes. Nuk i shikon këshu. Gjithë e si... Gjithës e si ka, ty të ka taku, fati i keqë, edhe një brezja të i ka taku, fati i keqë për me, për mos me e vazhdu një diçka që është si për shumë i vë mjerë. Po, disa për e studentave patën edhe mundësi me vazhdu në Tiranë, fakirisht, në, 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 Tiran. në disa, shumë prej Qar -qar. kantos, të të kantos Qar -qar. e kanë vazhdu në Tiranë, fakisht. Po, shkota do të kishtë ditru shumë mirë, si me thanë, edhe shkodën e muzikës, si ka, e mesme, bashkë me, bashk me akademinë. Dhe do kishtë mundësi që të kishtë edhe një, një shtrirje shumë të mirë dhe territoriale, sepse nuk është vetëm veri ju i Shqipërisë, pa është edhe Mali i Zi, është edhe... Kosova, se jo. edhe Kosova, pa kemi, kemi, kemi 150.000-200.000 Shqiptarë në Mali i hmm. Dakor, mund të ishte edhe, edhe një opcion dhe shumë i mirë. Po, Ermal, kallim këtë tjetëra. Këtu është gjatë studimeve në Akademi të Arteve në vitin 2014, në maj 2014, uh -huh. <coughs> ba të fjallë 5 vite për para, e, Lufi, basi si njoftën shkodra në mm uh -huh. -hmm. Shqiptarë, uh një masterclass, doonë, për studentat e, Akademi të Arteve të në Shkodrë, uh mm -hmm. por jo vetëm, edhe masterclass që i morën pjesë bile edhe kanktarë që i debutojnë uh mm -huh. -hmm. në tatin e operaset baleti, doonë, uh mm -huh -hmm antarët që që debutojnë aty si unë. Ë si shifën janë edhe këtu në foto don studentët Akademisë së Arteve të Shkodrës edhe Tiranës zonë që kanë marrë pjesë. Aty është një pianiste ë pianiste është profesor Armando Armando Lika aty që që bën është pjesë aty. Mm -hmm. Që, mm -hmm. Në, mm -hmm. janë edhe disa e, studentet që kanë, janë edhe pjesë edhe të korë të rëzafë ekspresionon ato e, që ishin me çar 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 për qyteteve të ndryshme zon, që ishin edhe pjesë edhe pjesë edhe edhe korridor sa faks mm -hmm. për sen disa për ty më don 2 3 2 3 elementa aty për okay. për ty më don Ok mirë Ermaleti sa kjo një ishte një eksperiencë me të ndërtën si më marr më marr një huri për pa tjetër pa tjetër pranë lufit don për pa shumë e rëndësishme pa pa për këngëtarit mendoj që është bajegi bajegi kompetent pa tjetër pa diskutim pa diskutim me vlerat e tij domethënë mm. artistike, mm -hmm. me eksperiencat dhe me karrierën e tij shumë të pasur mm në në Europën në përbotë domon, mm -hmm. në çdo skenë të botës, pak a shumë zhdit Franu Lufi domon, mm -hmm. ka një fat me me mar, Pak bas, në, bas kemi sa... pas ne, ja zakonisht pak bas, nuk e se kemi pas shumë në në këtë drejtim. Por ka eksperiencë jashtë shtetit, ka eksperiencë këtu, ka eksperiencë ka rritje të jashtëzakonshme. Mm Ktu jeni në Po, oh, këtu është pjesëmarrja në çmimin Pjetër Gaci mm -hmm. në vitin 2014, 2015, mm -hmm. një vit më vonë në, vitin e dytë studimeve në akademi. Mm -hmm. Gati në përfundim të ashtu në, në prill të 2015. Mm -hmm. në në çmimin Pjetër Gaci don. Oh, kjo okay, një mundësi për mua të si më shfaq nëse edhe me këshillin e sit profesor Armandos që nuk ka rëndësi se a do të arrish një rezultat konkret e rëndësishme është që me paracit vetë vetën me qar. disa e, cilësi dhe kapacitetet dhe që janë të pranushme me marë pjesë mm -hmm. në një, kon, një konkurs mm -hmm. dhe nuk është qëllim vetë vetë fitimi i konkurs. Dhe është kompeticioni. Dhe, kompeticioni. Yeah, kompeticioni gara. Thjeshtë pjesë marja, pjes marja, pjes marja dhe mm -hmm. për mu ishte një mm -hmm. ishte një një diçka me rëndësi dhe me marë pjesë në një një konkurs të interpretve të rritë muzikës klasike dhe Ishte një shumë një qa... shumë rëndësishme, shumë me me vlerë, si. Qartë, qar, qar, Jam në, i binur për këtë punë. Sepse edhe edhe shkolla të mesme muzikës nuk kam bëfë, që por janë të eksperiencat me korin në rezervat. Pra, nërës, edukata, edukata e tillë, krijimi i edukatës tillë vjen jo nëpërmjet shkollës të fillimit, por ama gjithë ato që po të tregove deri tash i pikërisht këtë këtë realizojnë. Atë ngritjen profesionale edhe me anë studimit, edhe me anë shkollimit. Edhe vetë pjesëmarrja tregon që Unë një farë mënyrët e plëtsosh një farë kriterë të disidonë. Qartë, qartë, normalisht. Sepse edhe nuk do të basha pjesë, dhe më në që një pjetër për me, me interpretu. Mm -hmm. Se edhe unë si një interpretu si ri, dhe më në lirik, në këtë si një mm -hmm. kanktar lirik i ri, dhe më në... Mm -hmm. i ri, Normal, iri, normal. Të interpretu. E që mërmash? Në është një foto gjatë marës certifikatës. Certifikatës, exakt. Po, certifikatës, exact, so, exact. exact so. Tu është me profesorin e në rumë, Bala, mm -hmm për sërferidin, cilin e përshnes, mm. -hmm. herë mas heret mund të gjithan në këshil, mm -hmm. në herë, ose kam marë, kam lezu literaturën, që e ka shkru, mm -hmm. ti ndohen, kam lezu me knatësi, për mm -hmm. në literaturës ti, të marë këshila, mm -hmm. edhe një foto, kortezijet, me, me, me tenorin Kastretusha, mm -hmm. man, cilin edhe dhe te përshnesim, mm -hmm. normalisht, sepse dhe është një vlerë, një vlerë, pa tjetë, pa tjetë, pa tjetë, pa tjetë, pa tjetë, aftësitë veta që ka don për mua është një shembull i mirë fakisht me të thënë drejtën sepse mm -hmm. ka realizu, ka ka arritë dhe ka realizu, por si se ka livruar dhe muzikën popullore disi bajegi në shumë. Çart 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 çart. Në shumë, po është një shembull bajegi serioz e pozitiv domun mm -hmm. i ëhë. Mm -hmm. i muzikës shqiptare si von. Në tërsi. Po Absolutisht. Absolut. Absolutisht. Eci normal. <clears throat> Këtu është një aktivitet që i kena ba në 7 orë 2017 me Korin Rozafa Ekspresion në Austri, në Graz, në mm Austri. Kjo është aktivitet që ishte për 25 vjetorin e, e shoqas Austria, Austri Shqipni me, me prezidente Marian Graf, zonja mm Marian Graf, i ka kontributet sa don, e donë financiare char, char. e kulturore në zonet, zonat e mirdic, mm -hmm. në zonën e mirdic, në zonën e fosharës e të mirdic, në që i përshinë normalisht të që. Ato dhe e, me rast në 25 vjetori donë të të, të kësaj shëqatë shë donë, në ba një ftes, në, i ba një një ftes për rësër zefit edhe në e si kordonë për me marë pjesë në, në këtë aktivitet donë. Oke, okay. Okej. Okay. Këtu janë në një katedër, në një kishë, do, no? një mm. kishë që ishte me mrekullueshëm, me drejtava qartë. Qart. Ishte një organ të madh. Organ të duket. të nuk mali, nuk njitet nalt do të fotoj se kuptohet. Tubat e organos, qartë qartë tubat. Sipër, mm, mm. do pjesën e sipër, sipër këngëtarëve, mm. artistave. Ë, këtu janë me vajza e big noise, për shembull, që janë elementa Mesa Bepshiroks, Stella Shiroka, ose janë disa tjerë elementat të rrit që janë Gjuljo Gjecaj, e, janë disa elementa mm, të rrit, mm, Pascal Maka, ashtë e bje Rita Gjeks mm, mm, e, mm. Silvia, Pok në shumë mjetë, po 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 një vajzë e talentume dhe ajo mm, janë mm, përsar Klevisi, Klevis Gjergji, pianisti, doan pak ka shumë elementa elementat të rrit doan të talentume Qartë, qartë. Që qar. janë bërë pjesë mm -hmm. e kori, do Se kori në njërë vazhdush ka pa, pasë e le pyrje të reja, do në. Pyrje dalje në një të këto. Po, është edhe aftësi e presër Zefqobës. Që të nëzirë, nëzirë element, nëzirë element i Nxsini, ti bashkoj dhe pas të ti lanqoj. Absolutisht, është zakon e ti. Mirë, Ermal, kalëm këtë tjetra. <koh> I bërë një shërbim të madhë kulturës edhe artit për gjithësi për anës korale, në veçan ti. Po këtu ku jeni? E, kjo është një foto që kena ba vjetë në qëshor me kori në kishë së Franceskane, mm -hmm. Mm -hmm. Isha qef me, me paracit dhe këtë eksperiencë që kam pra dhe me kori në kishë së Franceskane. Pa, tjetër, pa tjetër. Një aktivitet që unë baj pjesë qëshë në 2010 mm -hmm. dohan një, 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 një ansambl tjilë koral dohon si kori kishë së Franceskane, që kishë e Franceskane historikisht ka pas kori ka pas kordon të kordon. Po kishin kore dhe banda, dhe. ishin edhe arkeolog, ishin edhe... Han, Franceskanet janë e, i dashën Arben, prej kohës e prej kohës, shumë komtarë, shumë liberuës kulturës, si edhe i zuitet pa tjetër, por klasë për Franceskanet konkretisht. E, prej tyre kemi në muze e, shumë reperte, i ka ju vetë muzeu i shkodës, po dhe, edhe muzeu komtarë, Uh, Mozealitetin për tyre e kemi, bile nuk dija i kanë thanë uh, franceskanve kaj shumë falimderit, nuk besoj se i kanë thanë kaj shumë, po duhet mi o thanë, duhet mi o thanë, qëpse kanë kan bava një punt tja zakonqme, duke fillu nga gjecovi, duke fillu nga, uh, uh, nga pjesa repertive arkeologjike dhe i studimin e tyre. Pra dhe korin edhe, edhe, edhe pjesën kulturore e pa tjetër që e kanë. Normalisht. Kanë pjesët patriotike, i kanë lujtë pas bandat në atë kohët në mënyrë të të, të shkëlqyër, për shumë. D'akord, i Shushira... thash këto se unë këtë pun kam për të bëjë gazetarën, për shumë. Normale. E, këtu është një pjesë mare, si që thash, dëmonë, si koriste dhe si soliste që është në vitin 2010, dëmonë që rruj kujti shumë bukura nër vite. Normalis me aktivitete... është edhe interveprime, është e veprime shumë i mje shëqërorë, e? Dhe jashtë qytetit për shamë që kena shkullën e për kisha në Durës, ose në Durës, në Tiranë, ose në qytetet në ishme Shqipnizën që kena shku me këto, me nërmësimin e thamolizë, dhe më? Qarë, qarë, qarë. Thamolizë, dhe si, kena shku aktivitete ose në Malzi, mm. disa herë në Kosovë, mund të kena kena në mm. rast mm. një për nëjë aktivitet doan me korin. Edhe, edhe kori ki, së më qësë kanë, ka pas një aktivitet, aktivitet bëjkit, gjan, të bëjgjit të gjanë, mm. të, in, të nxeshën, të që ka pas bëjgjit doan. Mm. Bëjkit, mm. Si që është edhe vetë, pra për shdo të shtunë që janë, janë provat, që është është mesha mm. e shajtës. e si Pra, është, është, dhe është aktivitet edhe Normalisht po tirë, po diskutoj. Një mesh është si një koncert, po thonë. Normal si koncert është, absolutisht. Një koncert në një farë mënyrë don. Kur thot një mik i jemi, ishim në Gjermani, edhe mik. Mik i jemi është Kunati. Uh -huh. Me po në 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 mindset është janë. janë dy bazilika të mëdha, edhe ai i Visbadenit dhe ai i Majtit. Jan milenare. Jan gotizma 1000 vjeç, 1000 vjeçare shumë të bukra. Mm -hmm. Mirë po, në maj që është bombardu shumë, dhe janë të ty ruta nërtojnë, janë prishe dhe pjesët rizionare. Vizbatërin nuk ka i në bomë për Britanikëve, as për Amerikanve, sepse kanë qenë ligjet, kanë qenë dhe kazinoje dhe Anglijezet nuk e bombardoni. Shumë <laughs> e bukërë, kërëve e A, dhe, bazilika e madhe, vizbatin është shtullë, kështë, e madhe, Okay, no, një, hajde, si, si. Shovim se pëse ishte kori, me ato tubat rrës gjeshet e sa organe, <laughs> pespet metra, fantastike. Shumë e bukur, jesë dhe konë që bukur. E dy organë të mëdhaja, tubat e organë e me 15 metra. Kori. Imaginu se qëfar t'inglimit... Qëfar t'inglimit e... është, imaginu të shi ka, qëfar katedrale, ka, qëfar e... baziliket, e ma dhe nese. Qëfar t'inglimit ka e dhe unë. Dhe di shi bësh, si kampionat, <laughs> i thot ajo. Por si me i thot kampionat, i them, pa e shpje skuturur. Kështu i tho ta, thot këta, ta, në budalë këta gjerman. Në fakt ti çfarë boshin? Një javë 10 ditë rresht merreshin gjithë korët, i vishin gjithë zonës atje. Edhe kishin orarin e tyre, që çka kanë gjerman. Fix, strict. Final. Si më thon, tet <laughs> njerëzit fillot kori, ku diu. Të shkojë afër skuadrën, filan shkollë. Në nom fillot e ekzibicionin kori i asaj pjesës tjetër, asaj shkollës tjetër, këtij kori gjatë eh, gjithë gjith ditës. Vazhdo të ditë tjetër për invojishin 100 kore, a gjithë zonat. <laughs> ben. Në qënë gore. Se shënë e bukur. A ty të që kishë, nuk ishte kishë ma. Një fatë i malë me pas të të në të tëri, A, të ri, të nga shumë. Futu, me... futu, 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 sepse koret ishin duke fillu nga 15 vetë, po ishte, unë un, un, më ka që du me pa dhe kor me, me, me 50 vetë, ben. Mm -hmm. Kore që më kanë kujtu kore dikur të diktaturës, që i futu 200 vetë, kore të pionjerve. Po, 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 plot, rafsh, kore me moshat vogna, kore me moshat mlaja, kore edhe pa dalim edhe profe profesionishtë, ha? Dhe profe profe profesionishtë, atë vërtet, po po vini se po. kishin orarin e tyne, ju ndaqë, dhe më dhanë, ftesa që e tilë, ju ndaqë hajdeni, ndaqë mas hajdeni, në filan orë keni, që hm. me thanë, vendin për të organizu, ata ekzibicionin e kishin 10 minuta, 20 minuta, jo ma teper, po, por përgatitja do të i orë, me që ne, për me zanë vëllë. Super, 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 super e bukur. Të marrë pjesat shumë kore në më ishë. Ka shumë. Vrë. Ishte gjithë zona, vëvesh, platja është e malë, e gupën shumë vishin për ekzibicion. Pra, ishte sallë koncertesh, praktikisht ishte sallë koncertesh, ishte Ose? në dy displejt mëlej në, në, se më thonë, në të pjesën jashtë, e cila ishte platformë, ishte fush, fush, mm -hmm. si pedonate, mm -hmm. si shesh, A edhe shifë një ata që ishin jashtë, ekzibicionit bashkë me një zatë anëllë. Kryvepër, jazë zekonisht bukur, jazë zekonisht mirë. Po, është pasuni e madhe për pasuni e madhe, jashtë zakonisht. Pasuni e madhe. Absolutisht, absolutisht. Mirë, normal, kalojmë ke tjetër. se u zgjat aun po kur vjen puna dhe, për dhe, Gjermani normal. <laughs> mar mar super zero. Po, fillojmë një një moment të bukur të asaj pjese që e quaj deja vuën. Edhe këtu shof uh, Arbenin me biçikletën e tij fantastike, të famshme. që e kemi lidh postat. <laughs> Po që është lidhe. <laughs> Normal. Normal, do të lidhe. Se të zbarë. Faktikisht, bicikleta. Siç si dhjetë edhe në shkodër, do të i marë parasysh një qytetë në është të për masa, jo dhe shumë, shumë i malë i farë ose me një reljev të të pranushëm për lëvizjen, për shumë e përthona, një pa fushor, pa fushor, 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 dhe që atë jelë onë një lëvizje e kolajt, dhe që i farë mënyrët, është një mjet shumë popullor për shkohën e është shumë shumë i pëlqyeshëm dhe shumë popullor donë. Normal. Edhe praktik një kosisht me ndonjëthem. Për me kryer disa punë, disa gjëra që Bicikleta është është kult, është bicikleta është. Një... Si shënim në për në për kulturat e huaja për shembull, një e, pushtetar, pushtetari i Hollandës shkon ose një mundi. Jo vetëm në jo në Hollandë edhe në të tjera. Mm. Ose një një kryeminist i Hollandës diçka tjetër në në zyrën e tij shkon me biçikletë për shkak. Normal. Në mënyrë në mënyrë totalisht ekologjike do në mënyrë kret praktike dhe të thjesht njerëzorës si iun. Biçikleta është një nga mrekullit që ka Shkodra dhe nuk e di se kur do ta bëjnë muzeun e biçikletës. Në Shkodra mund të bëj shumë muze, po meriton një muze të biçikletës ti e ke mjet me siguri të dashur biçikletën. Sa biçikleta të kanë vjedh ben. Ë <gjotë> realisht fakt dy dy biçikleta von. Se ku koh, ka biçikleta se... ka dhe vjedhë biçikleta, po, po, po. se nuk është. Nuk e thash këtë në kuptimin pejorativ. Po minus, nuk nuk bëj. Mu kanë vjedhë katër biçikleta gjithsej. Jo kote funde se nuk i nuk e bëj gabim nuk i nuk e ngas biçikletën. Dhe në fund kretë më ka pru një shok nga Gjermania, po holandese është bicikleta. Unë thjesht i kam që vajzës një bicikletë në Tiranë, që i vazhdojnë, po vetë nuk përdojnë. Mm Që -hmm. e ishtë një mjetë i jasë zakonshëm që ka shkodra, të i ke bërë shumë mirë për të i bërë, bërë kultin bicikletës. Jo, në fakt, ka disa vite që e përdori, dhe ma shumë, për, shumë, shumë, shumë i vlefshëm për mu, me thandori pa tjetër, si, pa tjetër, si, si, si mjetë ti që dhjetë për shambull është një mjetë që është shumë popullore dhe është shumë afer njerëzve do, në komunikimin me njerëzit. Një përshnajt me e diken në rrugë për shambull një ose mm -hmm. po thona një, një takim jo vetëm një përshëndetje, por një takim me një person për një për një punë, për një Normal. diskutim, për një biseda. Nalet kudo, futesh Është shumë praktike do të më pi një kafe normalisht e parkon aty afër do kon absolutisht pa ne problem pa u kurzuar shumë ose diçka të tillë ke shumë vjen me ta marr di kush këtu merre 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 më të marr e mirë të marr ne kena po dal dikur edhe <laughs> xhiro <laughs> me biçikletat në piac e merrni me vedi, e marrim me pastronim atë ishte koha kur isha i dashuruar masaj nuk e ngarkoja shumë me me me, me stopa me kështu gjëra se nuk isha ka shumë me, me ato që quen të dispes, ato që dueshin, si. po të pasër e të mirë, kërë vebër, bicikleta është fantastike, ben, shëf, është fantastike, është një mjetë që edhe vizatohet bukur, ka kang, ka poezi. Një, përveç një motit me shi, Për shemb si është i fije pak e pa përshtatshme, mendoj unë vetëm çdo stin tjetër që më ka. sot me mos frynerë se prap vesh një pelerinë dhe shumë mirë është prapë. Po, klima jonë ona është shumë e përshtatshme. pa, po, shumë e përshtatshme. Tu... Në praktikë do të thonë shumë Ecim këtë tjetra, Ermal, shumë e bukur dhe muni jesë zakonisht i bukur. Po, një foto normal e thjesht unë. Në gjua doli? fakisht, me thanë dhe të nënë, për me folë për vlerët e kësaj zonit, normalisht jam, jam, duhet me kanë realist, në anë që jam, jam shumë i vogël për me folë për vlerët e kësa i zonit, por në ma shumë të thjeshtë me atë impaktin që më ka kërju do për shumë aktivitetin që kam njekë të kori unë, jo se tjetë të, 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 të rrugë vazhdimisht. Rrug, rrug vazhdimisht. Ja, exact, exact. Dhe si kur kam marë i farë inspirimi do anë, si kur kam marë farë inspirimi do një farë knatsie dhe të, të kalu në këtë zonë, me të nërtesat ulta, me një farë, aerosjet po e tham një farë mënyrë jo me me atë betonizimin disi farë mënyrë me atë Po kanë me, është është ruetur një farë mënyrë edhe kjo ka problemet e veta për të mirëmbajt. Po. Por është ruetur deri me lulet për shkakun me lulet me shamashek me shek, mime, me mime. me e të ndryshme do me po këto janë rrugë dhe kjo është një lagje tare file dranofile xhanë tanë që kënaqin shpirtin në, në kohën e ka prodhu shumë shumë emra ka prodhu shumë kulturë shumë art është uh, lagje që ka qenë avangard realisht ka qenë avangard E, e menimit estetik e muzikës, e teatrit, e bandave, e, edhe e politikës, edhe njerëzve të patriotizmit, kështë që pa tjetër që është një nga rrugët më të bukra, më të mira të tonat. Dukët si kur përfshihesh në të një farmë nërë, pa, pa tjetër, të rëmbene, të merë në vete, pa tjetër, një të tërhek në njërë gëtëm, absolutisht, absolutisht. Bile këtu disa herë me, me mikun tem me aktorin e ri, Nikolin Ferketa, aktorin e teatit, me Mm. të i në herë, do se mm. në stola, të stola të i bisedu më lidi me artin, për shumë, bisedat lirë për artin, ose për vjetë për, për për temat për gjithme, si më hënë, mërë një njësi shumë pozitive, do Qar -qar. Kaloj njerëz, në, kaloj njërës, në më në lishtë, gjdo dhe kategorijet njëriut, atë njërës e që kalojnë, ose tjera tjera, po, duke sikur tani i adaptohen në një farë mënyrë don, i adaptohen. Qartë, qartë, qartë. Ndoshta edhe kjo imponohet patjetër. Imponohet edhe në një formë. Kjo që si thuhet në gjegnisht gjuhadol. Gjuhadol. Gjuham doli. Nuk do që është. Nuk do që është më dal aty është më kënaqsh me kaluton e vet. E nesër. Mund të jetë nga fillimi ajo. Është pjesa e e fillimit, duhet të shkon kohën e, e <laughs> Karama Mut Pashës, sene, me, me kuptu se që në dhe historikisht që pikërisht u vendosë aty lagja, lagja katolike. <tost> po i takon një emisioni tjetër, <tost> shpesher unë bëjë emisione, me sëndhe në ke hanër i të i gjithë të Po tjetër që është një, <kër>. <tost> një lagje e bukur dhe, dhe krenari e shkodës. Mun në mund në një njësi pozitivit. Normal, po tjetër, një e shmirë në kalim të saj. Ja dhe rrugisët e tjera, shumë të bukra, ja zemërishë të bukra të njera. Roba qepë, si mund të kemë mund kem për shkak të rastit të Marthes, mund kem një sugjerim për ndonjë mikut për shkak që, Nështë edhe, edhe njerëz mund të punojnë pak edhe si të zgjallën, në disi mm. në shie, pak ma të hola, në disi në fje, në disi Normalisht, pa Jo se s'janë në zonat të tjera qytetit, asë diskutohet. Pa tjetë Se qdo zonë e qytetit ka mjeshtra A, pa, të qdo fushë Po ka mjeshtra, ke dyqane, ke gjithë shake, guptan, por aty në zonë duket sigur edhe dyqani edhe një qepsi, sigur tjera, dhe një rroba qepshi sigur me vlera të tjera, domethënë ka një valencë akoma më tepër në rritje. Po atë tjetër, pa, të të, pa të diskutim. Por mal, kalojmë te të tjetra. Të ëh uh, ora. E marr e marr është koncepti ko. Uh, Eksakt. Si sa më bëdet që gjeni bon. Ora. Ora ëh uh, Po na bën për me reflektuar pak me shikuar <gjë> për bisedë faktikisht ora do të thonë unë kam menduar më shumë në atë konceptin ose nocionin e kohës do të mm -hmm. e përgjithshëm. Unë në fakt nuk marrëm për shumë korrekt si person. Mm. -hmm. Korrekt në kuptimin e e te orari, do të orari në, mm. -hmm. Të orari, unë kam kam një far <gjë> kam një farë që nuk marrëm edhe fort shumë korrekt, do Bile disa herë mund të kem pasur ndonjë problem në punë disi se të një aktivitetin artistik dhe on të shku pak me vonez të si të punë dhe falenderoj shumë prapë edhe herë thëm mm. kolegët e punës që më kanë mirë kuptu disi i farë mënyrë dhe on me, me, me problematika në shëtë tila dhe on disi asun nuk arri me kuptu një farë mënyrë se si më kalën, se si, et, mm. si përsi, koha, dhon, po, e cë si, i kohë dhe on po e është asë arri me vlerësu në kënë herë. Nuk për her. istifikohë është të Shqipra, në e kënë gjirë orarin, për mi si e orën, dhe or, unë nuk e se, nuk e kam, e kam. Por, ja që e harojë, kur jam i të regon. <gjithi> Por në vjetë përgjishme, <gjithi> orari, ora, <gjithi> si kur thate dhe pare, për shamull, kultura Gjermane, ose kultura Europiane, për shamull, që e vlerësën shumë një farë mënyrë do anë, strikte në një farë mënyrë disjet e... Të... Koha moderne, qytetërimi vjen e, në sajtë, si shtot një miku im edhe i në Gjermani, duke pa gjithmonë orë. Êshtë e ma e, e, e shtrejt dhe e madhe që kemi. Edhe në Azi, në Azi në largë, të për përshonë, përthona, në Japoni, lëvizja të trenave, përthona, përthona, në, në fraksion të sekonde, kuda, dhe onë, në saksin e fraksionove të sekonde, lëvizin... Koa është, dhe... është të qëmim, është arë, është, koa është gja e rëndësishme shumë. Pra man... në edhe jo ka rëndësit madhe, jasë zekonisht madhe si deri tash si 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 e konsideron veten e ke mbushur kohën plotësisht apo ke lënë kohë boshe po un mendoj se deri diku un jam mundu me me, me fitu diçka në kohë mm -hmm. domethënë me mm, fitu diçka në kohë në një farë mënyrë mm sot jam një një mosh 35 vjeçare mm -hmm. kam ndërtuar një familje mm -hmm. domethënë sapo jam martuar gjithë në kalum diçka të tillë dhe ka do të ka ka ato arritjet e vetë njeriu do ka ato Njën, ato hapat e vetë që i ka bërë përpara normal dikun ma pak dikun ma teper, farë më tepër një formë mënyre të mundu me gjetë ato ekuilibrat e përgjithshëm do të që me realizu vet veten mm. si do por e, në vjet përgjithshme duhet të thonë duhet me mekanik ndaj njeriu duhet me mekanik ndaj me çka ka arrit me bëhet don dhe duhet kërkojë normalisht për me realizu diçka më tepër në të ardhmen kuptohet apo nuk do duhet të jetë i ndaj njeriu rendim pak për fotografit që, o, si. sepse në vinë gati për stepër edicionin e lajmeve dhe uh -huh. i pengojmë. Uh -huh. Po, Ermal, kalojmë. Këtë fotografit të vetë me kam futën. Jo t'i të zjatëmi, po... Ma tepër e e kam futë që kulturalisht ne kemi humbur pak në, në këtë loj elite spektatori, si të mos edhe ndigjusi. Dhe e dyta e se të, do t'ishtë dëshira ime që ti e, të ishe në e, normalisht në atë brestonin, e, ose atë brest shkodës që prezenton pikërisht këtë kë, kë, kë njeri. Unë do kisha dëshirë që të ty të shifja si një tenor të mirë, edhe lirik, po edhe klasik në, në, në... egzibicion, po themi. Por Pavarotin e kam zjerë, sepse <coughs> Shikobe ne ishim në diktaturë, në ndalohësht, jo ka shumë kër, po në ndalohësht, muzika me të ndrejten, e të ishte një spektator ashtë sa ishte, jasë zakonisht mirë i kulturum, që kuptonë të shumë mirë, jo vetëm pavarotin, por dhe ata që ishin, e Mario Del Monaco, Benjamina Gjilin, që i përmena, Claudio Villa, e, që ishin dhe lirik edhe klasik. O, klasik për të në karreras, të domingo në e kompanin e madhe, e emrave të jashtë zakonqëm, si të botës edhe, edhe italisë. Po e kishim edhe ne, spektatorin e spektatori, ne kishim edhe ne njerëzit që e, kulturalisht ishin e, të pasionuar dhe të dashuruar me këtë dojë muzike dhe, dhe sidomos me këtë me këtë dhe rjavdije. Si pas me e të që i ka ra pak, por unë prap do desha që ta kishim këtë dhe spektatori, ti ishte kë, të vinte të sepse, sepse gati gati në delë cikur, si dikur në toshin me shfaqe bërgjese dhe që sikur si darin me shfaqe bërgjese prapë. Kur, kur përmenet kjo, ose dhe kjo dhe muzike, mm. sikur, sikur po shkojmë dreta se e rrugë e prapë, në joh, në në gjëndi më qash kjo më qash. Më kupton se çfarë duhet të them Beni. Po, unë një... mendoj që në lidhje me këtë gjë për shkak unë mendoj që ka të bajnë në një formë mënyrë edhe me edukimin e noshta edhe çështë e brezat e rinë. Normal. Për shembull sot dihet që me muzikën e kultivuar me kryesisht kultivohen kultivohen dhe edukohen vetëm ato nxan që bajn pjesë të shkolla muzikës, por shumë kanë po thonë në këtë rast. Po në personale si ne jo, kaq shumë. Në për licet, në për, për, për mm. shkollat e mesme muzikore mm -hmm. që janë tan shqip. Po këtë punë do ta bëjë edhe gimnazi, këtë punë do ta bëjë edhe shkolla e mesme, në dhe ish, dhe të do ta bëjnë gjithë. Normalisht mm. do të generalizohet, do të totalizohet i farmë në si. Normal. Sepse mendoj që në kulturat evropiane kjo kjo gjë bota. Eksakt. Është eduku, edhe është Edhe kjo është kultura evropiane, domethënë këtu fillon ti më njëherë thysh në në atë që konsideron konsiderohet Evropë. Ky është momenti i parë që të dallon çe jo me krenari nga gjithë nga gjithë bota. E gjithë bota imiton këta. Sa do pak, sa do pak me marr për një orë don, ajo është diçka që ngulitet në memorie dhe në mënyrë graduale fillon edhe shkakton një reagim një normal, Mendim. Normal, për shembull, exactly. një kulturë e vogël muzikore, me të vërtetë mund të ketë për shembull mësues muzikë që bajnë, bajnë disi domon një farë mm, formimit mm. e tjera tjera, varet se sa mund të ketë euh, interes ose mm -hmm. sa mund ket lansve, ose normal, djelë, normal. Gjykoj, të ketë interes për mësim lanzve ose diçka tjetër. Normal, normal. nuk mund ta xhikoj, më thon drejtën, e atë sinqerisht se s'kam s'kam marrë për me mm -hmm. për më xhikuken këtë rast domosë mm -hmm. sinqerisht, por do të thon kjo ka të bëjë shumë edhe me formimin që marrin edhe formimin kjar, e përgjithshëm, se një publik nuk është vetëm një muzikant, që që është muzikant për veti. Mm -hmm një publik duhet të jetë edhe një njerëz që është në një fushë tjetër, një degë tjetër në një jetësore. Është ai që dëgjon, është ai që vlerëson. tjetër. A që ne e një, mund të jetë mjek, e mund të jetë, po, se jo, mund të jetë marangos, është një, një problem. Po, një marangos, edhe një kputstar, pse jo. Që një kultur, një likricis, të ketë nuk... një kulturë, një kritikë, të ketë kulturë të përgjithshme e cila do dhe respekton edhe këtë lloj niveli. Ben unë e di për të për të ngutur, e di që ke dëshirën edhe për të për të shkruajë edhe, si në mos për, për poezin, kështë që qita që pëtë bëjë thirë që vendosëm bashkë që ta kishim edhe një, një poezi të vogël. Nuk edhi, e di e kënë telefon apo... Po, pa, mar... o, po marim praktikisht që që është satë koha... Normal, pa, pa, një tjetër, pa. Në një pak për, elektronizm... S'kemi ku i shkojmë të, shi teknologjis, <hë> të, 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 të që teknologjisë. Teknologjisë e elektronizmit që i Normal. Ajo përparon, nuk e ndalim të Kjo është një nërë pak poezit që i kam ba me mm. thënë por poezit unë që i kam ba janë ma shumë të fërmzu me prej diçkajt, nuk është se i kam ba vetëm thjerë se mm. po ullëm për i këtë momente, dhe po e baj mund mm. vetë pa mm. marë diçka. Unë i kam ba ato pak poezit që mund të kem ba, i kam ba për një dedikim konkret, char, char. më një njësi që i kam marë për një personit, ose për një, okay. një ndolijet, ose diçkajt i jo, dhe kam ba diçka për shumë kjo poezi titullohet Anër. Mhm. Mm Pyta andrën, e se që më përfshirë gjirën e sajtë pa kufi. fi. I thira shpirtit, e aj më shtjeli për një herë me dashni. Provova me qilë sytë, jo, pash, po mes më vetmi që ditë shumë një siluet për shfaqet e mbanë shoshni. shqisat pa pritë ma s'po mi shqetson, por që liza dhe shpirtit kanë shumë po jamelcon. Në mënafshin e venimit, ti siluet lëviz e me pacen mu mujdis. Oh, amël, amël, amël në përqafo, e pjesën tjetër të shpirtit më kujto. Ah, sa malë kam me të pa ty e me të josh me këta dysyë, Po si i fuqishëm shtynë, e një flad i letë të rejtejet frynë. O anër më e dashtën, pse me muti rinë e heshtun? Si me magji, silueta po fillën e këthjallët, por me shpetësi pra pa jo po shduket. Sepse nuk ishte gjatë jetër, <laughs> dhe të se një andër. Njifet edhe edhe raporti i mirë tash i kuptohet edhe raporti i mirë që ke edhe me edhe me dramaticitetin edhe njëkohësisht edhe me pjesën aktoriale, shpjesa yes, e artit kjo. Shumë e bukur. Jesë shumë e bukur. Edhe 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 njëjnë, një po njëkohësisht edhe edhe sentencë, edhe edhe bërtham, thelbim të. Përgjime. Faleminderit. Po për sipas për... me nuk duhet nuk duhet më e lan, duhet më e vazhdu. Po, më mendoj që kjo vjen natyrisht, vjen natyrisht, normal, normal, duhet të ul nga herë me shkruajt. Po. Sa shkrepin Eureka me herë doet, herë, për... e e më herë duhet duhet të ul patjetër. Ashtu faleminderit son për Etë si normal. Jan disa të fundit, po po shpejtojmë që të ë kjo është një foto un fakt e kote fundit më thon drejtën tu i zhvillu pak edhe këtë aftësi aktoreske sikur e mm. thatë dhe jo interpretimi të, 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 të mundu me bëj diçka në një farë është një farë pasionit të fotografia chark, chark. me paracit diçka të karakterit të një farë mënyrë, mm -hmm. me paracit diçka individuale të farë mënyrë. Në <gjit> dhe kja është një pozë, një, një, një qëndërim pak lirik, pak karakterial të farë mënyrë, mm -hmm. edhe me pak e, imponim disi një farë mënyrë, por edhe mm. me një farë mm -hmm. lirizmit, dhe në lirizmit <gjit> në, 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 në mimikën e ftyrës, disi, dhe në, fëtyr, don, ose... Lamt si paraqesin një farë cilërsie, do të thonë. Qartë, qartë, qartë. Cilësinë e shpirtit, sigurisht edhe edhe synin që tregon apo jo, do të thonë. Patjetër, patjetër. Tregon për për ngarkesën emocionale që ke ose diçka të tillë, do të Një diçka lirike, një diçka e dashur, do të një. Por njerëzit që kanë këtë lloj dëshire janë pjesë e rëndësishme e artit, edhe prandaj duhen edhe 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 aprovu. Po njëkohësisht duhen edhe, edhe provu. Dhe këte e them edhe për, për uldjo, një institucionet që edhe mund të kene një, një mendimi që i mytet aty, aty për aty, gati gati dalin në të kundët e saj andre që edhe kur qo është, mm -hmm. je në andre mëse në i qiko është e keqë shumë kër je në andre edhe në, edhe se kuptonë, edhe kër je në andre edhe atere kër je në realitetin e, e dukshëm e të kapshëm. Ashtu si kundër është shumë e bukur edhe kër je në realitetet edhe e bënë se i Pra, un po duam të lut me fjalën, por duam të thënë që shiko, ë për institucionet pastaj është shumë e rëndësishme të dallohen se kush janë me dhe dhe të vërtetë ato njerëz që kanë dëshirë për të për ta kthyë artin edhe për ta përballur në çdo moment. Mirë Ermal, kalojmë te tjetra. ë Jo pa qëllim e kam nxjerr këtu si një institucion i kultit, i besimit, i farmënyrës, Por edhe në një mënyrë logjike di si sepse un kam kanë edhe pjesë e korit të kisë mm. katedrale prej siç e thashë më parë, për vitin 2005 deri në 2008. -en. Këtu në këtë kohë fillova mu në një moshë të marr që unë u ktheva në 21 vjeç në moshën 21 mm. vjeçare në muzikë do hon. ë tu interpretu këto këngë edhe këto pjesë kishtare do hon. Mm. Nuk është edhe këngë më tepër si Gjini, por edhe mm. në një edhe pjesë kështare Simon, mm të te kori, te kori që kanë bërë pjesë në të kodon, me drejtuese mo, me motor Luiza Milani, mm -hmm. e cili na në ndodhet në Austri sa të më e saj. Ëh. Mm -hmm. Do të thonë ti ti fillu me me lexuar në një farë mënyrë të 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 për tip mm. një farë mënyrë të shkrimit të shajta do Normal. Dhe tu një, ju edukoj një farë mënyrë të edhe më tepër edhe një moshë më të ndërgjeshme, një një zonë një veçore. Tu marr disa, do të njohuri të tilla për hyjin, për për krijuesin dohon të ju thurë lavde, mm, -hmm, mm -hmm. edhe ajo njësi emocionale të e një dhe të bëndi shka matë besushme, doon, të dhe bëndi shka matë vet vet ajo që ti je të prollu don për momentin mm. bashkë me me kolegët e tjerë për shkak me me këngëtarët tjerë në kor ose diçka të tillë bën me përjetull dhe emocionalisht domon për dhe më përfshi Normal. edhe në mënyrë shpirtënore domon. Dhe vet fjalët edhe ato domon bëjnë që një farë mënyrë të rritet koshiencën njeriu ja, domon ja. lidhje me besimin, me ekzistencën, me me çasin në jetë domon, mm. ndoshta këndvështrimin me me një farë këndvështrimi pak më ndryshe në, në jetë. Çfarë çfarë. Po po gjonet pak. Fillon shtohen dimensionet, jetë tridimensional. Eksakt, eksakt. Do të thonë, nga një herë shohin plan njerëzit shumë. Po dhe ti. Besimi pastaj fillon të bën shton dimensionin, pa pa diskutim. Edhe edhe një mësi është thjesht për shembull, koristë solisti të katedrales, për shembull, i korit trivet të katedrales. Normal. Është një një farë si vihet e vogël në çfarë. Faleminderit zot. Është shumë e rëndësishme. Kam pas pa mundsinë për me pas pa disi don, për me me kalu në një farë mënyrë don. Normal. Në atë kurrikulumin e thjesht, po them, jetësor tema don. Mhm. Mirë, normal, kalojmë këtë tjetra. Ëh, atë duket ngjashmëria shumë, ja se vjen vjen çime. Po, pas drithi thojmë. Normal. Se po astramet si mundohet në... në, në pa në tjetër, pa tjetër. Për një njëri që nuk jeton ma dhe që duhet uruo në, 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 dhe në kohën e sotme, për një kosisht edhe falenderu, se kjo është shumë aranësishme. Po normalisht të ka lanë kontributin e vetë me siguri, për e shko ka jetu dhe unë për me, për me mba dhe mu këqinë pa, pa të shumë. Pa tjetër, pa tjetër. tjetër. Zbashku me nanën, kuptohet, po unë këtë rast po mersha si si një pikë referimi di si farë mënyrë sepse duke në lë mashkull mm -hmm. aty e gjen veten njeriu më tepër don te baba mm -hmm. në farë ta e figura mm -hmm. atrore si mohon mm -hmm. e gjani fije veten pak më tepër ma kur rini fije më në edhe për... ngjan ja zakonisht shumë shumë ë baba ka kanë mësues fakir sikur mm -hmm. e thash përpara don mm -hmm. ka ka lanë msim në atko do të thon E, për një periudhë kohët është angazhuar edhe në partitë si në një farë mënyrë doon kohën që është angazhuar ka kanë një farë po i them edhe intelektuale disi don ka kanë disi deri në atkohë sa është angazhuar don ka pas shumë dëshirë leximin ka lexuar tepër fakisht në kohën e lirë për shkak se si ka pas edhe për edhe për profesionin që ka pas por edhe për kohën e lirë don ka ka lexuar libra ka shfletu libra fakisht unë mundohem diçka, me lexu diçka në xha, fakisht duhet me lexu diçka. Po jema as babës për për sa i përket leximit të librave? Nuk jam nuk jam në atë nivel fakisht, mm, nuk mundoj mm, të jem në atë nivel. Mm. Por mundohem disi me lexu diçka me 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 kanë mm. me kanë një farë marrëdhënie me librin disi don. Mm. Mundohem me lexu në xha tek tok në xha don. E, dhe më fanë, figura atërore, më bërë shumë shumë gjana, më bërë shumë gjana, dhe karakterin, për shumë, Darba. unë ka marrë diçka për ti, i formë një të karakterit të që mm. e qëtsia që e kar mm. karakterizote, dhe unë, mm. unë majmen, sepse si që thash marrë para, unë jam nda për ti, dhe unë, anë për i neshtë, si më në unë, ka kënë moshën dhëtë vjeqare, dhe unë, Divogur. dhe majmen disa gjana, kuptohet, majmen dhe në moshën dhëtë vjeqare, majmen disa gjana për ti, si më për trajtimin që në ka ba, si prind, mm. si prind, nuk ka përdor, nuk ka përdor tonet në alta asë njëherë, vesh në rast shumë të rralë, për një gjash shumë shumë të rralë, jo për egzagerim, me sinceritet e thëmë në anë që tonet e në kanë kanë të minimizume në kulm, në anë në familje. Ishin pale familie, mm, nuk le ushme. Në kanë një, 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 një i tillë mm. që tonet mm. e natën familje do kan kanë gjer zakonisht ashtu. Do të nana i fije më më mm. afër nesh më më ngarku emocionalisht disi ose varet disi si më ashtu. Mund të kenë pak më ndryshe, më ma, më mm. më emocionale baba, disi në formë ndryshe. Baba shumë më i përmajtë mm. në fakt, do mm. të thënë drejtën. Baba e noi, ndue ka pas mm. baba noi, mm. Noj, mm. Në, në Unë do të kisha shkrujt, por për efekt më zdo shë me zjatë, sepse jo, i, ju e përdorni në, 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 në edhe në Facebook, e, e vendosë në jemi në babës. Po, oh, e përdorni, më thandë... Po, është një, një, një respekt dhe që dhe i duhet një... dhanë, i duhet dhanë... Uh, dh... Arben, duhet me dhanë, respekt për ndë. Uh, sepse, uh, asha ashtu si shë banë edhe diskursin për, për muzikën. Po në edhe kjo pjesë, nuk është pjesë folklorike, kjo është pjesë intelektit njëri u të respektin familjes familjës, në respektin në... Emrat mlejt muzikës, për shemë që si që, që janë klasikët ose tjere tjere, si Mozart e tjere tjere, dhe onë që kan mojt emrat e me babave të tyre se... kan përsërit kan përsërit kan qen junior pa pa eksakt Joan Sebastian Bajo si ti ti ju jam të një shembull e tyrin në ti e saj, po po them thjesht është një një çan individ një, unë një një një, dhe kapacitetet pas... edhe e dhe e vendosjes së emrave mora vesh emrin tan edhe ja ku e ke emrin Arben edhe emrin Fatjon. Ka, emre... ka qen ka qen ka qen nivel tjetër domethënë në në Emrejt në kriteri kështu emri jam për shembull është një një mendim i babës po thonë një Arber, Gjaku i Arber, Principat Arber. Arber me emrë shqiptarë, plëtsisht. Arber, Arber, right. në do në një pa kanë mm. një farë një farë originaliteti, disi. Qarë, qarë, qarë. Mo lillë. Oke. Okay. Mirë, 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 Ermal, eqim, eqim këtë tjetëra, du tjenë dy, tre fotografi të te fundit, temë. E... Kjo është e... mënimin temë, e... kam dashtë me shprej një farë mënyrët të e atë strehen e njerëzimit domosdoshmë, si ç'është shtëpia domosdoshmë, si ç'është ambienti shtëpiak, mm. ambienti familjar shtëpiak. Dhoma ku jetohet. Si ç'është familja si mm. si çelisi, si çelisi. Si bërtham, eksakt, si eksakt, eksakt. Shoshnore domon, mm. por edhe edhe nga ana fiziologjike, mm -hmm. nga nga ana fiziologjike edhe si ndërtesë si streh, edhe ajo është në edhe ajo është në ashtu. Edhe ajo është në, në simbioz me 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 familjen, me familjen njerëzore domon. Patjetër, ku pa patjetër. Kuptohet apo Ato po ato po shërcishme domon, edhe shtëpia, ajo që quhet stres, shumë rëndësishme. Në këtë rast për shembull, domon në këtë rast kjo është lloma mm -hmm. e nais, po thona. Lloma e nais, si i thotë edhe anglezi, living room. room. Mm -hmm. Living room është një është një impakt i përditshëm, është një sikur është edhe profesioni që ka atë vetën në anë ose diçka të tillë, është një impakt i përditshëm që ka lënë një një pjesë jo të vogël të ditës për shkakun të të, mm -hmm. dhe është një njësi emocionale, një mm -hmm. një trajtim i problematikave, një komoditet në vetveti mm -hmm. janë shumë gjëra domon që që përfshin domon që përfshin në të domon një familje domon që krijojnë atë që quhet familje ose shtëpi dhe familje familja okay. e filanit e filanës ose diçka tjetër ose Okay. Një identitet, në është ta, që të pa, pa, një, tjetër, dhe, një identitet. Êshtë pjesë të sutit tonë, edhe, edhe kur delin rrugë e mërë me vete. Nuk të, një, nuk të ndarë. Edhe një përthona, edhe në nga ana fizike, edhe një shpje regullt, qar, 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 një shpje regullt e mobilume mirë, mm. ose një di shkat... Ku jetohet mirë, ku një eshtë mirë. Komoditeti do edhe, edhe menimit. Edhe qar, menimit qar, edhe, edhe, edhe produkti, produktivitetit do në. Pa tjetër, tjetër. kur jetohet mirë, edhe ana produktive shumë a mirë. Një farë mënyrë, do Po, Ermal, kalojmë, duhet jetë fotografi e fundit. Apo s'kishtë e ma? Du... Është le, është le... Kjo është, kjo është e para. Nuk e di, duhet ishte një fotografi që është me bashkëshorte në uh, Arbeni, me gjithë no. nuk e di, mase, mase, duhet jetë me bashkëshorten, dhe mëse, Nese. Ishte një fotografi që, mm -hmm. që jeni me pashkordhen. Kjo. Ja. Po, ishte... Dheja... kjo është pikrisht kjo. Apo ja? Po, fakt Duhet tjetë edhe aty, po nese ndodhin. Kjo është fotografia që duhet jetë në, në, në klip. Në klip. Po e tregoj vetëm e vetëm që nuk e di mund të kemë bëha gabime dhe onë. Këtu jeni me bashkëshorëten... Po, ditën e martesës. Ditën e martesës, ha? ditën e martesës. Me siguri. Në këtë aspekt, unë ndosha me shprej, me thanë drejten... Në ndosha me shprej ma te për atë aspektin e martesës, realisht, ma në fakirisht, kuptohet, bashkëshorët ja është Rovena, Rovena vjenë prej familjes Skabona, Mm -hmm. e bia e Bernard Skabonës mm -hmm. dhe Florinda Skabonës, dhe Vlezen dhe Josefini dhe Emanueli, dy konet një të mi, e, po do me shprej, paka shum, e shprej, pa ka shumë të cilë t'i përshnes, në anë gjithë e cilin për t'yne i përshnes, dhe mm -hmm. dhe jore gjithë të mirë jetën e t'yne. Beshë që e I kam qu Ermali, po? I falenëroj për... E, i falenderoj si unë për mundin që kanë bërë për me me përgatit një njëri që me kalu e lojnë jetën me të donë, për me, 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 me bashku me të dhe me kalu e jetën. Por unë, në këtë rast, më ndoshe me folë ma te për në aspektin e, e, e si, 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 si thojnë, zakonisht institucioni martes dhe unë. Po, ma normalisht, po atjetër, që është shumë i rëndësishëm, po, po, institucion po. Institucioni martes. Që, e realizumë, togër... sa po e të shumë, kjo është teknologjia, me e. <laughs> dhe me thanë, ideja është, të, të më përmëndimin të thjeshtë që me pas një shok për kra, dhe një shok që për kra, për ta një jetën, më nëjë që është nërqmimet matë mlaja që mund të marë njerë jo në këtë bodë, pa, tjetër, nërqmimet matë mat mlaja, dhe unë, diskutim, të qëfar dhe lej fushet profesionit që mund t'jesh, nërqmimet matë mlaja që mund të egzistojnë në këtë bodë, ashtë që t'kesh një person për kra, që e kupton, normal, e të kupton në disi farmë njërët, ke një farmë njërë kuptimit dhe të bat, mështetje, për çelimet jetësore ose i bashum shtetje uhum. në rastet e nevojshme dhe të tjera të tjera që në rastet që janë domosdoshme për me për më kanë afër shumë afër për shkak të pothuajse për, e... për mua ka pas një impakt shumë shumë të madh edhe familja më thonë drejtën ë edhe të zhvoneve a re doon një farë mënyrë të atë ë e... rritjen nga një individuale në farë mënyrë doon dhohan edhe pak në përgjithsi i disi si, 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 si bashkërt i si familjë. Pa tjetër, pa tjetër. Tashma ju parë si bab, babaj i Markez, Markez që <gjit> <Exot. Markeza. gjit> ja, e të vajza. Gëzo. Markeza. po ahe shumë e rëndësishme, jasë dhe kunisht e rëndësishme. Dhe më thanë, nuk e di, më, më që, mëndaj që, pa atë pa atë çdo çdo karrierë karrierë artistike deri nuk mund të, mn, mund të existojn, nuk mund të ekzistojnë domun nuk mund të qëndrojnë mund të qëndrojnë por do është e paplotsuar se nganjëherë edhe edhe si është e paplotsuar për gjykimin tim personal ose ose është edhe komprometuese tash ë ky diskurs që bën tash është edhe me me fotografinë me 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 bashkë me shortën, është është shumë e rëndësishme është tamam një farë mënyrë të gjithë këtë emisioni i vën i vën atë të i venë uh, mulesën ose të qërshinë siber. Një profesionisti mirë, pa një familje, për pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër, pa Një profesionisti pa tjetër, mirë, tjetër. se një profesionisti ka, ka... Pa diskutim. Nivele, nivele Shiko, njerëzve mund të nodhen shumë, edhe në artë nodhen edhe shumë elementa që edhe familje në bajmë. Por ama, aty ku ka, me të vërtet një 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 familje të tjilë, cila është gjithmonë në kreshendo, është gjithmonë në rritje, është gjithmonë uh, në atë që ne vazhdojmë të jemi si pas me në patriarkalizm, ne jetojmë familje, jemi familje që konservative përsej përket për këti rafshi, këti loj morali, nuk është vetëm moral religionarës edhe moral qytetarë. Shumë rëndësishme, pikërisht një i bashkim aty, a i, a i kryonë pastaj. Markezën të Shqipë, po nesër di tjetër, rriten, rritë shtivë, plake, shfilon një, një farmë njëre, po ama familje që ndronë, që ndronë në atë bazamendin, atë kolonësh. Pilastri ma i forë që ka në, në trupin e vetë njëri ju. Kujton se ka eshtë në të në vërdetë familje që e shëqironë pjesën ma të rëndësishme të rritjes. Kështë që diskursi që i bëhën e të shqipë, është diskursi më fantastik që pa tjetër të e nëronë edhe edhe një artist, e nëronë edhe një qytetar, Sa, e nëronë. Po normal, një një, një qytetar ose një një njeri, një individ, një banor, një banor. E, një banor ki, ki tok, po, ksaj, po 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 tjetër, po tjetër. Kjo është mënyra më e mirë. Sot bizedohet për gjithfar deviacionesh, por ama un nuk do të hyj aty në diskutimeve që mas ditëve televizionet i bëjnë me shumic, sidomos televizionet edhe jo vetëm këne, por edhe edhe jashtë, por ama un jam për këtë lloj familjet. Pikërisht me ata të dy aty. Kjo për mu, edhe klasike, edhe për banë edhe edhe bazën... Klasike, Racionale, dhe. Klasike, klasike, klasike dhe moderne një gosishtë, që vazhdojnë tjetë moderne no, dhe në ditë të sotme. Miku kujem, Arben, unë të uroj, uroj që të, të keshë sa më te për dhe sa më te të lartësosh në, në artë, në kangën të andë, edhe në gjinit që ke qefti, në shanërë që ke qefti, pa tjetë ati ku e njënti më mirë. Eh, pa tjetër që të, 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 të uroj të kesh eh, një familje vajzën me shnetë dhe një familje të mirë edhe yes. të shnoshë edhe të plotë. Po ashtu dhe në punë, ju e një infirmierë, pa tjetër edhe tjetër uroj gjithë sukseset. Të uroj gjithat mirat njetë. Farenderoj që ishe me nice. muzë. Ju farenderoj për ftesën, sinqerisht me Besi. Unë i kam njek emisionet tuja, doonë disa herë, me interes, sincerisht do të më kanë pëlqyer me disa detaje do edhe vetë kjo kjo studio kështu do me një farë ë si një farë far far një farë mitizmit, një farë mënyre disi do të thonë, krijon një lloj një lloj gusti patjetër fokusimit më atë për ajo çfarë të ajo që a se sa ajo që a shikohet që a shikohet, e exakt, e exakt. që pak të gjithmonë me ato tëftumë interesant që keni pas, për Normal, shaman, normal. Unë Shpresoj të kem lënë sa do pak për një gjusin e për shikusin në onë. tjetër që ke bëhë dhe tjetër atë tullën që unë në emision për emision uh... Si i jim, ske, antena, i tjetër, në atë që konsiderohet sken ose timeline të madh të qytetit. Edhe televizioni në antenë televizion mund të falë. Po tjetër, po tjetër, po tjetër. Edhe punojësit e mbrapavisë se ju. Çunat e pultit me <laughs> Ermali, <laughs> Armando ja patjetër, patjetër. Pa Falenderoj që i, i, si, i shëtë sonde me mu. Mishtë, antena televizion, mishtë emisionet flashback, kështë e takimi me Arben Mjetaj, ju apë takim të prentën tjetër me i thëtuar tjetër. Nadër e mjenë.